Mirë mbrëma gjithëve. Mirë se vini në ligjëratën e 6 për C Sharp .NET Developer. Sonte do të mësojmë për disa tema, normal që vetë kemi fillu, të jenë pak më të avancume, po ma konkretisht do të mësojmë për pak më të lehta diçka fillim për klasët e pjesëshme, nuk është diçka komplikume. Pastaj mësojmë për String Builder dhe dalim te pjesët më të avancuara si reflection, definime gjenerike dhe koleksionat. Dhe nëse kemi kohë, do të flasim pak edhe për gjuhën Lync, e cila është një farloj mënyre, një functional gjuhën funksionale e cila lejon për qasjen e koleksioneve të ndryshme. Okej, për kësaj radhe, unë për këtë ligjëratë kam vendosë një tjetër static void main, për shkak se kemi punu shumë ligjëratë të ashme, i kam komentu dy tjerët, tash kujdes për gjitha ta, mos të habiten se programin për gjithësi du të ketë vetëm një hyrje, dhe me thonë, një static void main. Për ata, ato i kam komentu në para praket, dhe i kam kryu një tjetër këtu që të fillojmë, si me thonë, nga fillimi. Okej. Fillimisht më ju tregu për klasët e pjesëshme. I thonë klasët e pjesëshme se realisht kemi mundësi në C Sharp me i kriju shembol dy fajla për mos mi thonë klasët të cilët janë klasat pjesëshme që në fund ato bashkohen dhe bëhen një klas. Për shembol, mundemi me kriju ai në tjetër dhe klas 1 e cila e bëjmë shembull publike edhe i thojmë public partial class. Partial class. Edhe për shembull e krijojmë një properties shembull pa marrë parasysh e tipit integer vetia 1, okay, nuk është më rëndësi. Edhe kemi mundësi gjithashtu tash në bazë të kësaj njëjtë e krijojmë edhe një tjetër klas, do më da një tjetër fajl realisht, me të njëjtin emën, ku i the... Oj, okej, nëjse, te... Nuk në lejon tekstin, nuk në lejon të tjeta emën, okej. Tekstin duhet të lojmë ndryshe, për shak se realisht, si default, emri i cili është këtu, precizohet në këtë vend, është realisht emni i fajlit, po pastaj ky emën jetë automatikisht i shkon edhe klasës. Unë e bëra gabimin për shkak se dashta me bën një class 1, po faili class 1 vetëm se ekziston. Kështu që bëjmë një class 2 si emri i fajlit. E pastaj kthehemi këtu dhe e bëjmë public partial class 1 prap. Edhe do të shihni se nuk na paraqet problem. Edhe tash nëse e krijojmë për shembull një integer ose okay, edhe në të jetë integer vetia 2, do të shohim se kur në program krijojmë shembull class 1, një objekt të tipit class 1, objekt shembull new class 1, shohim se objekt pik kemi qasjet e të dy vetit. Sepse për C Sharpin, dhe me thanë, compileri në fund këto dy fajla ishe se janë dy klasa parciale apo të pjesshme, që do të thotë se këto duhet bashkohen dhe të ekzistojë një klas, tjetë një. Avantazhi i kësaj na është vetëm në kur don me i nda shembull klasën, nuk don me e lan klasën shumë të madhe, po don për XY arsye me e nda në më shumë se një fajl. Mu në rastin konkret nuk mu ka dash ndo një klasë kështu, po ekzistojnë, do të shofim më vonë kur të mësojmë edhe për, kur do të bëjmë projektin faktikisht edhe për Blazor, edhe për Maui Net, atje do të shofim se si do të jetë, do me thonë, do të jenë klasët faktikisht dy klasa parciale, njëra e cila i vizaton, themi ato elementët në UI dhe tjetra e cila e ka është backend i elementëve ku shembol operohet ose business logika e
elementeve dhe operacioneve të cilët i bëjmë brenda një views ose dritare. Për klasët, kaq, për klasët e pjesme nuk ka ma shumë se kaq, po vetëm ndeshto me përmend se faktikisht është dashë ndështo me përmend ma herët, po jo gjithë s'ka më ka kujtu. Kështu që vazhdojmë, unë po e la këtë kështu edhe në program, vetëm se po e komentoj këtë pjesë dhe po e la që në të rrijë aty. Ndërsa, tash, me edhe një tjetër interesant të cilën faktikisht ndoshta është mirë me ditë, është shemëll nëse shkojmë të klasa, edhe zakonisht kur kemi kriju funksione të cilët kanë qenë shemëll publike, e integer, edhe kemi thënë shemëll funksioni, mbledhje, edhe kemi bë shembull një funksion kështu ku i kemi kërku shembull dy numra int x dhe int y dhe pastaj shembull kemi bë kthimin e vlerëve x plus y, ja, i thjesht, funksion i thjesht. Në rastin konkret, normal, nëse thrasim këtë, prapë, hekmin nga komenti, dhe nëse e thrasim prapë, dhe në funksionin, mbledhje, me dy numra, 6 dhe 7, do të shofim se, shemo, kemi mundësi varë shuma, kemi thanë se kjo varë është faktikisht deklarim i një variable, që të çfarë do lloje, por tipi i variables caktohet pas assignment, pas dhënjes së vlerës. Në rastin konkret, funksioni mbledhje kthen vlerën integer të tipit int, ja ku e shihni, do të thonë kjo është funksioni, definimi dhe kthen vlerën int, do të thonë edhe var edhe kjo variabla shumë ka marr tipin int. Po, siç kemi thënë, vetëm për përsëritje, var y nuk mund të jetë kështu. Do me thonë nuk mund është vetëm definim të variables, duhet pa tjetër definim dhe inicializim, nëse se duhet me i dhonë një vlerë shemull, 4.5, për shkak se, ku i ka caktu tipin, double, për shkak se vlera e cila është pas shenjës barazi, ja cakton tipin variables shembull në rastin konkret y-nit dhe nuk mund të ekzistoje si thash vetëm kështu, se atëherë nuk e di çfarë tipi më marr. Ndërsa double mund të ekzistoje shembull tipet konkrete ekzistojnë që më vonë i bën i acakton vlerën. Nëse kjo keni shkurt përsëritje. Tash, zakonisht kemi bë pun funksion i kthen një vlerë. Po ka raste kur neve shembull na duhen prej mbrana një funksioni të themi të kthehen tri vlera, ose më shumë se një vlerë. Rastin konkret në C Sharp është e mundshëm të bëjmë, i thojnë një, cilën klas të parën. Ja, vëshe, edhe më thonë konkretisht, jemi mësu më herët me kliku, me shtyp tastin F12 në emnin e klasës dhe të na dërgojë të referenca e klasës, të definimi i klasës. Në rastin konkret nuk din të cili me shku për shkak se janë dy klasa parciale e kjo e që dhe me thonë si rezultat atë e para apo të e dyta. Dhe me thonë faili 1, faili 2, po klasët të dyjët janë njëjtë, se janë bashkë. Nuk do të faili 1, ose eventualisht do të faili 2 nuk prish punë. Ta bëj një tjetër funksion, i cili do të ketë një emën, funksioni në tjetë mbledhje dy numra, ndo një emën tjetër që kërkon shembol int x dhe int y dhe ky funksion do të jetë publik, po tipin, do më thonë, definimi i funksioneve është, ja cakton qasëshmëri, në rastin konkret publik, se ne dojmë të t'i qasëmi nga jashtë, publik, pastaj vjen tipi, shënohet këtu, dhe në fund, është emni, faktikisht jo në fund, po vjen emni i funksionit dhe
brenda klapave argumentet apo parametrat. Mund të kemi më shumë se një parametër. Rastin konkret po i kërkojmë dy parametra, është publik dhe nuk po ja caktojmë tipin sikur më herët që e bënëm int. Po e caktoj kështu. Edhe në klapa po them një int edhe int. Në C Sharp është e mundshme të definojmë pra një lloj tipi ad hoc aty për aty, i cili i thojnë është tuples. Po tuple zakonisht është shembull për dy njësi. Mund të ketë më shumë se dy, po në rastin konkret unë po i bëj vetëm dy, do me dhënë një int. Që do të thotë, ky funksion duhet më nëkthy neve dy vlera dhe jo vetëm një. Dhe duhet me bëhë shemë vlera V1 dhe vlera V2. Se duhet me ja caktu, për shkak se duhet me ditë se çka do të vendosim rreth funksionit, ose jo, faktikisht se nuk kemi duke bërë metodë, po është funksion, kështu që, okay, se në me return kthehet. Kështu e ngatru pak. Tash, këtu ne, kur t'i thojmë return, gjithmonë duhet me thanë mrenda lapës edhe tuple, duhet me u këthy dy vlera, jo vetëm një. Rastin konkret, duhet jetë shembol, themi e para në tjetë shuma, e cila është x plus y, presje, vlera e dytë le tjetë, shka po di, shembol, hajt në tjetë numri x, do me thonë argumenti x, ose edhe eventualisht mune bëjmë shembol tretin argument, e cila i vje jo tuples, po triple, ose se nuk ka limit në sa argumente pra tuples. Në tjetër dhe e treta, kështu që t'i japim edhe vlerën e x-it, e y-lonit. Kundër out variables. Pyetje shumë e mirë. Ku preferohet me përdor tuples kundër out variables? Nuk po e di. Nuk po e di çka është avantazhi në njënës kundër tjetrës. Nuk më kujtohet tash ku. Nuk e di. Bashkë do ta këshire, do të bëj do një research dhe ta gjej këtë përgjigje, sepse unë për vete variablet out me sa e di nuk janë shumë ashtë një kështu thonë compileri është më letë e gjenë gabimin për këto nësi, po në syntax po syntax po po në, për po se di për po syntaxës nuk e di sakt, nuk e di shemë çka është avantazhi. Do të shoh bash, po prapë se prapë kjo është më si po thotë më e pastër dhe më mirë. E shoh, lexojmë e shohmë se nuk më kujtohet tash. Në fakt nuk e di çka është dallimi i di, po çka është avantazhi kundër njënës tjetrës. Edhe pse out variablet ndokët janë expensive, do me thonë në kohë, në memorie, ato du t'jenë pak ma trana për me i përdo, për me i mirëmbajt. Si do që tjetë, do me thonë, rastin konkret e bënëm pra, pja caktojmë tuple vlerës parë, se tash nuk është kjo tuple, po u bëhet triple, po okej, treshja, pi thojmi, treshës parë, ose vlerës pozitës numër të parë të treshja pja caktojmë shumën, dytën pja japim, do me dhënë përbajmë asajnë këtë vlerë shka e marim si argumentin e parë dhe e treta. Që do të shofim se kur të vjene puna në program, atëre do të pa tjetër të definojmë shembol. Prap një tupull e cila është int v1, int v2, edhe pse jo, më mirë është me lan int shumë, shumë, v1 dhe int v2, e cila është barabart me e thirrim funksionin, ta shoh bj pik funksion mbledhje dy numra, kështu ja lam emrin, edhe japim dy vlera shemb pa marrë parasysh japim 2 dhe 3. Edhe të shohim se tash këto kjo vlera për shumën do të jetë 5, për shkak se është mbledhja e këtyve, vlera për V1 është 2, vlera për V2 është 3.
Shumë do t'ja necessary assignment, discard. Po, okay, normal, kjo po thot nuk e ki unnecessary assignment, për shkak se nuk jemi duke i përdor vlerat. Atëherë është e mundshme në C Sharp ta vendos shembull vetëm me kështu. Për shkak se kjo faktikisht lejon që të mund të përdorim këtë funksion, ndërsa çfarë do vlere që vendoset në këtë pozitë, do më thonë rastin konkret numri 3, nuk e përdorme, se realisht asnjëna nuk jemi të përdorë për momentin. Mirë po, shi, nëse themi tash konsol write line edhe e shënojmë shumë, atëherë shumës jo, ose shembol, edhe V1, plus, a edhe V1, po tash këto, V2-shin nuk e kemi, po nëse e bëjmë V2, atëherë patjetër duhet me vendos këtu V2. E tash nuk ka, do me thonë, nuk po thot se nuk ki nevoj me majtë. E njëjta vlen edhe për këtu, do me thonë, unnecessary assignment për vlerën. Kjo është në C Sharpin pak më 3, prej 7, 8, më duket, sepse më herët është dasht patjetër me e caktu një vlerë, do me thonë me mbajtë. Tani ka mundësi shemëll funksionin kurdo me ekzekutu, kështu, do më thonë ekzekutot funksioni, shkon dikun, po nuk është duke përdor, nuk ruhet dhe nuk zë në vend memorie. Këto janë tuples, triples dhe s'ka kufizim, do me thanë kështu ma shumë se një. Mirë po, ashtu edhe një tjetër pun tash, një, unë për më nona t'ju të regoj disa shemëll si trikat ndryshme se kur keni nevoj shemëll për të këthy një, ma shumë se një vlerë, shumë vlera, do me thanë atëhere rasti ma i mirë ashtë ma mirë se me e ba një struktur fundi fundit ose klasë, edhe me i kthy ato nuk ka. Do me thonë e bën shembull edhe struct, e krijon një struktur to offer edhe e kthen shembull vlerat, shembull i bën properties int, shembull i japim v1 edhe shkojmë në të njëjtën mënyrë për v2, v3 e kështu me radhë. V3, këtu 4. Edhe already contains definition, apo ekziston një definition my struct dikon, po e kemi bë më herët. Okej, okay, i lajmë emni struktura 2. Ta shemull mundemi me e ba një funksion public tipi të këthimi ta shtë struktura 2 mbledhje, okej, okay. Test një, se s'do t'jetë mbledhje, vetëm do të bëj disa. Ta shë return a new struktura, edhe mundemi shemull strukturës me i dhanë vlerat, nëse dojmë, sepse mundemi ta këthejmë vetëm kështu, edhe ajo këthejmë shemull strukturën e këti tipi, do me thanë, zbrazët, këto numra kanë me qenë gjithë 0. Dhe normal, shë do të zdrujë less accessible, okay, less accessible, po, normal se duhet me bëhe dhe strukturën publike, për shkak me pas mundësi më i qasën, në rrasën konkret nuk ishte publike dhe nga jashtë, kjo është publike, nuk do të mund me e këthy. Kjo është e mira Visual Studio se të regon ku po bën gabime. Pastaj e bën kështu dhe ja caktojmë shembol vlerat, për V1 japmi numrin 5, për V2 numrin 7, shembol për V3 numrin 9, edhe për V4 numrin 11, shembol, mora gjithë tek 4, 21 e pas ma bon, 41. Okej, tash, në këtë mënyrë, do me thonë, kër e thirim funksionin testi 1 nga jashtë, mund të kemi një varë, shembol, test e barabart me thirrmi obj pik test 1, edhe këtu nuk kemi ndonjë parametër hyrës, kështu që tash test është pra variabël, ma konkretisht struktur, e cila të cilën struktur e ka kthy, do me thonë test 1 variabël.
Kjo do të thonë është vetëm sikur një alternativë që mos ti rendesh shumë tuples, triples, se do të thonë mund të jenë shumë, kështu që e kthen një objekt, në rastin konkret një strukturë e cila përmban vlera, po për mund të kthehet edhe një objekt, shembull komplet ose një klas, return klase të cilët i kemi ekzistojnë dita, elefante etj etj. Sa i përket do me than fillimit, klasëve parciale edhe return tipeve të, do me than tipet e kthimit, kaq kisha pas me than. Nëse ka dikush ndonjë pyetje, pyetni, nëse di më i përgjigj aty për aty, nëse jo, përgatitna sikur punën e out edhe tuples. Ndërkohë jam duke mendu që ligjëratën e ardhshme, do me thonë të hënën, ora 7, do të bëjmë një sikur përsëritje dhe do tjetë faktikisht, sepse kanë ngelë dikun edhe dy ligjërata, ndoshta tri, të cilët janë shumë të avancume, të cilët janë të vështira, edhe është mirë që me i ditë edhe t'jesh i pregaditëm, deri në ligjëratën e sotit, do me thonë, pas kësaj ligjërate, ti di mirë konceptet, që pastaj kur të vazhdojmë të tjerët edhe në fund për krijimin e projekteve, ti t'jen pak më të qarta. Kështu që të hanën, kam planifiku do të ketë si një lloj përsëritje dhe do të kemi interaksion pra pyetje përgjigje aty për aty. Do të thonë s'do të ligjëroj as gjatë diçka tre, do të jetë vetëm përsëritje dhe pyetje. Ato pyetje që i kemi, ato i bëjmë. Për gjithë materialin që e kemi mësuar deri të hanën, do të thonë shka ka të paqartë ose edhe një herë kthehemi në detyrat paraprake, se përpos kësaj ne kemi grupin Discord ku po diskutojmë. Po prap, do të jetë më interaktive dhe më direkte, do t'ja kushtoj një si orë përsëritje, ashtu para se të vazhdoj me, do me thonë, për sot një javë me koncepte pak më të mdhaja, si kur events, delegates, multithreading do shta është, se s'pedi multithreading është e arshme, apo mas dy ligjerata dhe tjerë. Vazhdojmë. Tash, një send faktikisht të cilin kam dashtë me ligjeru orën e kalume, e nuk arritëm, është për idejen e string builder. Sepse si tash, erën e kalume, se kur kryoj një variabel string, shembol teksti, edhe e inicializojmë me 0, edhe shembol nëse vendosim të bëjmë shembol, supozojmë një cikl for edhe nga 1 deri në 10 i plus plus, dhe nëse vendosim tash tekstin t'ja bashkangjisim, do me thanë i plus një character, do me thonë në këtë mënyrë, nëse dojmë tash me e bo tekstin kështu, edhe në fund, apo, më falje, duhet string, jo, kështu, okay. E tash në fund, shemë do të kemi në console write teksti, këta tash po shkoj, po e komentoj edhe do t'ja la emnin vetëm të me një, nësë përdi, vetëm një, dy me rëndë, okay, kjo në tjetë dyshi. Tash nëse ekzekutojmë këtë, së është diçka magjike që do të ndodhë, do të shifë nëse shemëll, oh, vetëm një, kam gabu. Nishin, gabim jam. Kam dasht i, jo një, indeksin, jo një. Dhe tani do të shofim shemëll numrat, nga një deri në nën, sepse është më e vogël se 10. Për të bëjë të 10, do të baraz me 10, normal. Po tash, okej, si që përshifni, tash në fund po shtohët presje, për me e bëjë të shemëll për ma mirë, mos tjetë presje,
duhet të bëhë shembol teksti plus i, edhe e vazhdojmë, thojmë if i është e barabart me ljet, atëre tekstit, teksti plus e barabart me se desk ti e pas në ba ok, teksti e barabart me plus e barabart me pik e përfundon else teksti plus e barabart me jo një, po me presje dhe largesë. Në vëllon, në këtë mënyrë, e menaxhojmë që të shemull në fund në tjetë pik dhe jo presje. Okej, okay, kjo ke pak si një përsëritje vogël prej më herët. Po, shka është problemi këtu? Kemi thonë se stringu faktikisht është immutable, është e pandryshueshme. Realisht nuk është duke u bë një variabël e tipit string teksti në memorie edhe gjithmonë duke e shtu vlerën apo duke e ndru faktikisht vlerën. Po këtu jemi faktikisht tu i deklaru aq variabla të tipit string sa kemi sa herë kemi bë plus e barabart. Që do të thotë këtu edhe këtu. Do të thonë 10 herë nga 2 20 herë. Do të thonë 20 edhe 1 shka ka ekzistuar 21. 21 herë 4 byte. Do të thonë është dikon 84 byte janë zonë memorie dhe jo vetëm 4 byte. Kjo nuk është mirë. Për këtë arsye ekziston një tjetër mundësi, do me thonë, e baj ka dy, jo mirë, ndërsa tjetërën, po e bajmë shembulli mirë. I mirë. E njëjta paka shumë, po e kopjoj, vetëm se teksti një po e baj, okej, okay, një, një dhe këto nuk krijojmë teksti, po faktikisht krijojmë një variabël të string builder. E ka emrin një tip është string builder, i cili e bëjmë tekstin edhe normal kjo është objekt, nuk është string, që duhet me deklaru me new string builder. E tash, për çdo teksti një e klikojmë e append. Japim do me thonë append në tekstin string builder e bëjmë append e shtojmë në fund i-en, vlerën e i-es edhe nëse i është 10 prap append tash kujdes është metode cila thirët dhe jo assignment këto është append sepse kjo është objekt i thirë metodet e ati objekti dhe në këtë mënyrë edhe këtu e bëjmë append ku pastaj në fund dhe bëjmë teksti një pik to string, sepse kemi disa mundësi të këti objekte me pa capacity, sa është maksimum, dhe me thonë vlerën të cilë mund i merë, length, gjatësien, apo madhësien, se sa elemente janë vendosë. Në fakt, nuk besoj se sa elemente janë vendosë, po do tjetë sa karakteret do tjetë. Si string, nejse, si do që tjetë ku kërë e përdore thirë, në gjithmonë në fund e këthem to string, për ta bërë dhe me thanë, unë këta nuk për ekzekutoj, console write line, për ta shimë së është e dyta, dhe ta është dhe me thanë, ideja është e njëjtë, nuk është duke u ekzekutu e para, pra e dyta, ta është nëse hjekim to string, tu nuk jam i sigurt për çka se control write line mund ta ktheje vlerën, po mundet zakonisht e çet tipin e objektit. Të shohme normal tipin e objektit. Jo, okay, nejse se control write line e konverton faktikisht e merr vlerën. Po nëse don me e përdor tash
Më vonë duhet shembull, okay, një string tash përfundimi, do të thënë teksti i përfunduar, atëherë duhet të bëhet teksti to string, a bëhet nuk lejohet kështu. Për shkak se kjo është objekt, object string builder. Po në write line është metod shumë overload e mëçme, që e kanë bërë shumë më të mëçme që mundet me konvertu vetë edhe disa për vlerë kena punë. Ok, pra e dy, do të thon, forja e dytë është për to string, string builder, ku e përdormi në vend të stringut. Se në këtë mënyrë tash string builder është një objekt referencë e cila ze vend në memorie, në mos gabofsha 8 byte. Ashtu më duket nëse nuk gaboj. Objektet normal, do të thonë referenca, zojnë 8 byte. Që do të thotë nga 82 byte memorie, na po i zojmë tash vetëm 8 byte. Okej. Okay. Tash prap këta pe komentoj dhe po du me vazhdu diçka. Edhe me të plakjet 2, do më në djetë se është për dyshin. Tema, si me thonë, e treta, nështë një temë pak, se tash do më në prej kësaj, e të andej, po vazhdojmë pak, po flasim për temë pak më të avancume. Me fol pak për, i thonë, reflection, do më në refleksioni. Reflection në C sharp është faktikisht kur nxjerrim apo si më thonë e pasqyrojmë e i morëm informatat e klasës ose informatat e variablës mbi se çfarë tipi ka dhe gjithashtu mundemi më konkretisht edhe me i marr me bë ekzekutimin e metodave apo edhe qasjes vetive apo properties variablave të ndryshme në mënyrë si themi dinamike. Ma konkretisht reflection pra mund të kemi shembol, nëse themi shfar një variabël, ok, kemi qenin, hajde, po dhemi një qenim, e kryum një objekt qenim, dhe pastaj shembol nëse dojmë të qasemi pra një vlere të qenit, po jo direkt, se normal kemi mundësi me bë këtë qenë edhe i marrëmi emnin, po, kur nuk e dim, faktikisht, kjo është më shumë më një tjetër mënyrë që më i marrë vlerat apo metadata mbi një klas, edhe zakonisht për një klas të cilën nuk e dim se si ekziston, ose në mënyrë dinamike dojmë varsisht prej stringut shka e japim atë variabel me e këthy. Ma konkretisht shka përdu me folë, është kjo shemë, nëse marrim var, emri, edhe i qasemi tash. Marim variablen. Qen pik është kjo metoda getType, e cila këthen tipin, edhe okej, okay, assembly, tregon assembly ku është, po neve nuk po na duhet në cilin assembly është, po vazhdojmë getType, dhe marim get property, ma konkretisht, ok, property edhe në thojza, do me thonë e shifni se është tu string name, si string e jip një emnin, na e japim name, për shkak se ajo është emni variablës, po të shkojmë këtu të shofmi, këtë du me u qas, e bën pik, get value, e pastaj objekti, cilin objekt, rast në vretë është objekti qenë, për atë objekt. Tash, në këtë mënyrë, pra, e marrim edhe shofim se në mënyrë, si thënë, reverse engineering, do me thënë në mënyrë të ingjineri nga mbrapa, se të mbrapsht është diçka tjetër në Shqip, ingjineri nga mbrapa, do me thënë, kur diçka, zakonisht, kur regulon diçka nga fillimi në fund, ose shembol, ne bëjmë kodin normal
prej zeros shënojmë klaset edhe i kemi. Do me thonë dhe qasja normale ose nga para, po them, nga fillimi është qen pik name. Mirë po, për dikën i cili nuk e din, nuk e nje klasën tonë si sikur pun black box, për atë është e mundshme gjithmonë nga mbrapa. Aja ka sikur kutit zezë, nuk e sheh shembull sakt shka ka qeni, do me thonë, si klasë. Në këtë mënyrë mundet me i qasë emni variabilës, e merë tipin, merë properties, name. Tash këtu puna, shembull rastin konkret na po e dim, name. Po, ma është ma interesant kur nuk i di. E tash ti për faktikisht ok, hajde po e morim, jo, nuk po do me mor tash, më falni, se kesh të thonë një koleksion, po jo, më vonë, vetëm nëse nuk është get properties, shoa këthen, shka këthen, ok, këthen, array, mundi me mor get properties, njerë së mor mi konkretisht name, se të thomi shemol që nuk e dim name, tash, këtu janë, vetitë. Në këtë mënyrë tash mundemi me e pa shembull for each var item in vetitë edhe mundemi me thënë console write line item pik tash e marrim get value ose edhe name. Edhe name. Dhe shembol në këtë mënyrë, ne pa e ditë, në me thonë si ku ti e zezë, që ka është qeni, mund në këtjo, kjo i liston vetit të cilët i ka ajo klasë. Vetëm name e paska. Po, nëse shkojmë të qeni, s'ke shumë interesant se vetëm një ishte. Okej, bëjmë më shumë. Më shumë se një. Që të shofëmi, po është interesant. Name, përbaj, surname, ajde, okej. Age, vetëm po i baj pa lidhje, vetëm të shifë njëse shemëm, okej. Okay. 5, mbihem një, okej, okay. Qeni i sharët në tjetë mbihem një, okej, okay. Vetëm të shifët një dalim. Tash, nëse shkojmë, këtu me i pa do të listohen 3 elemente, dhe me thonë, kemi tri properties, name, surname, age. Në këtë mënyrë, do me thonë, pa e ditë, edhe pësa është black box, na mund të me i pa, do me thonë, properties të cilët i ka. Dhe normal, nëse dojmë, dikush, repo në profilin, nëse më në, po, se më habiti me gazon, në Discord e tregojmë ato, po edhe në fund, në Discord e postoj edhe njëherë, repo në GitHub. Ta shemë mundemi me bo edhe write në tjetë edhe e marim shemë pastaj console write line edhe po dojmë tash për si element dytin e bojmë item pik get value se po do me mor vlerën edhe gjithmonë kjo e do të me tregu shemë objektin. The object whose property value will be returned. Do me thonë objekti i cilës, në rastin konkret është objekti i ajtë, jo, i qenë, nuk është item. So, objekti i cili ka, këta është qenë, item është faktikisht kjo. Realisht, unë, mësë e di, mundëm edhe null me e ba, nuk në para qëtë problem. Po, mbi gjitha, njëherë, para prakisht po du qyftu me bëhe dhe një console write jo line që du me lanë kështu edhe write tash shofim që tu bashkë më interesën kjo null apo lunë rola jo ndo këtë nuk është problem ja, ko ka problem, normal, okej okay. Du tjetë emni i objektit të cilin do t'i kthesh faktikisht po ka kuptim edhe pedipse, më kujtu se edhe pse i kemi marrë këto, kemi thanë, kthej, mere tipin e qenë, edhe kthej, do me thanë, gjithë properties, realisht kemi këtu, kemi kërku bjema emnin e klasës, ose tipin, klasën e kësaj variable, dhe birit gjitha properties, të cilët janë faktikisht plani asaj klasë. Po, këtu në rastin konkret, kur pëjtojmë item, get value, këj pa tjetër e kërkon një instancë apo një objekt konkret të tipit qenë, që në rastin konkret na e kena qeni, do me thonë qenë kjo, këtu,
duhet me thanë se prej kësaj instance po e marrim. Se kujdes, shembull, mundemi me bëj edhe një variabël tjetër, qen 2 e 1 që është qeni. Qeni. Dhe tash, për me bëj më interesant, te qeni 2, qen 2, po pik surname shembull, surname po e ndrojmë, po e bëjmë shembull një tjetër. Tashmë kam rrit, po e bëjmë në mbi emri, vetëm se më duket surname qen ka vetëm get, nuk pas mi set. T'ja bëj edhe setin. Set. Këtu është get, këtu do të set. Nëse më përzi tash klapot, kjo është ajo, kjo është tepër. Set, edhe i themi, name e barabart me value, standard, okej. Okay. Do në merë vetë emrin me value, edhepse nuk dashta emnit në tjetë surnameit fakt. Po. Ja, surname, your name. Tash nëse kthehemi në program, kështu është e mundshme edhe do të shihni se shembull, nëse i marrim qen, ekzekutojmë. Wait, shoh go tash këto Stack Overflow. Se oh, nuk bëhet kështu më pak. Set normal, it's gonna void definim. Okej, okay, tash e shifni se këto është name, qeni, surname i sharrit, age 5, do me thonë 5. Pse është kështu, se në fund vlerët i nëzorën nga instanca e parë, nga kjo, të cilët janë default. Te e dyta, te qenë dy, surname-in e kena ndruje, kena lanë në biemri. Tash do të shifni se nëse thojmë shemë, okej, okay, prap na, pasqyrem, banëm tipin, në tipin e variabilës parë, po tipi është i ngjajshëm, si me e bë get type qen, si me e bë get type qen 2, i njëjtë, tipi është i njëjtë, qeni është tipi, kjo është klasa, po vlerët ekstraktohen prej instancës konkrete, nëse bëjmë qen 2, do të shifni se ta shembol e dyta është, këta nuk e prita, këta nuk e prita, pse kështu normal do të me i ka prej dytës? A, që di. Pse i sharet, do të me pas marrë dytin. Get value e objekt, atëre, shaka lidhe atëre objekti. Këtu po, nëse e ndronë këtu po, po, atëre, pse kërkon get value of objekt, shaka lidhe, atëre, the object whose property value will be returned. Apo më thu, kjo mu së pëm t'inglon regullë. Që di, okej, okay, normal, nëse e bëjmë kështu, me dytën, normal që do tjetë me dytën, po ashtu nuk është ideja, klasët janë të njëta. Prapë kështu, qenë dy get properties, item, veti, pse nuk e ndronë. A, nuk është duke u bo surname, nuk është duke u bo, më duket nuk është duke u bo assign. Set a rit ok, unë gjithmonë po them return i sharrit. Jo, këtu s'ban, këtu a gabimi jem, gabimi jem total. Ok, shkoj standard se unë e kam lanë pa marrë parasysh çka baj set edhe get, gjithmonë getën e kthej një si konstante. Ok, aty është gabimi. Ta shemë në rastin konkret, duhet të shemë qenë pik surname t'ja definojmë, ky ishte i sharrit. Gabim definim kam bërë, do me thonë këtu e kam lanë, si kur kjo get, gjithmonë pa marrë parasysh shka kemi bërë assign, unë prapë thomë return këta vlerën si konstante, edhe për get e kam pas i sharrit, aty ka qenë gabimi. Okej, okay, do me thonë nëse e bëjmë kështu i sharrit i parim, bëjmë një dyti tash realisht, qenë du t'jet i sharrit prapë,
Okay, ndërsa për qen 2 do dale e dyta mbiemni. Okay, mirë, u rregullu. Tash marrim një pushim, 10 minuta edhe kthehemi, vazhdojmë edhe pak me reflection, pak ma konkretisht në rastet ku përdoret dhe ku ka ma shumë zbatim. Edhe pastaj vazhdojmë me diçka edhe më interesant se reflection. Okej, do më dhënë, mas 10 minutave në 7:55, vazhdojmë.
Окей. Kthehemi pra. Vazhdojmë me edhe pak me reflection. Mendon në këtë mënyrë e pam se si mundemi me i marr properties apo vetit antart të një klase, si thamë këtë rastin kërë qenim, dhe pastaj nëse dojmë të nxjerrim vlerat të ati tipi, po pa tjetër për ndonjë instancë konkrete. Do me thënë e pëmë dalimin kër e shënojmë të qenë ose qenë 2, më varsisht mirët kjo vlerë ose kjo vlerë. Tash, në të njëjtën mënyrë, shembol mundet me i marë edhe metodat, që themi prapë, njëjtë është tash, ndesh qenë 2, ndesh qenë 1, get type, kthej tipin, get methods. Në këtë mënyrë njëjtë është methods. Dhe si që shifni këtu, pra do me thonë shka është kimi është një varg ose vektor të tipit method info. Në më thonë, për këtu kishmi property info, për ndërsa për metodët është method info. E tash, qka kanë këto? Këto kanë, do me thonë, ajtip ka shka mos, përpos emnin, vlerën, as vet unë nuk e di gjitha, po mundem edhe me i pa shemë atë shka është e mundshme me marrë ma shumë për metodat. A shemë nëse shkojmë for each, prap, var item in metodat, shumë i shemë atë shka është e mundshme int, item pik, tash për metodën mundemi me bo invoke, do me thonë thirët ajo metodë. Invoke do me thonë me thirë, me zbatu, sepse për vlerën, për veti, do me thonë nuk kemi mundësi, vetëm kemi mundësi me marë vlerën, ose marëm emnin, nërsa për metodën mund të marëm shembol return type, a e ka varsisht void, apo e ka në një tip konkret, pa tjetër se mundemi edhe emnin, name edhe emnin normal mundem me mor. Por shembull si ka plot tjera veti, të cilët as vetun nuk i di, po edhe nuk i kam përdor. Has a special name, nuk e kam fare idenë se çfarë është ajo. Po si të qitet për metodët është më interesant me bë invoke. Edhe e bën invoke. Po metodën kur e bën invoke, normal që e bën shembull konkretisht hajtje me objektin qen. Po, problemi është se zakonisht për metodën kërkohet an object client that return value of the invoked method or null in case of constructor. Aha, kërkon return invokes method. No problem, it takes one argument. Do me thonë po na kërkon më shumë se një argument. Apo, për shkak se metodat mund të kenë parametra, tash do të mi caktu, edhe këto është problemi, të shofë me a kam bë një mundësi shemull me thanë se item pik requires, jo return parameter, parameters, no, me po dë një is assembly collection is defined. Nuk po muj me gjithë do një mundësi që na tregon se a jemi detyru me i dhonë parametra apo jo. Nëjse, si do që tjetë, unë po provoj me i dhonë null këtu, dhe me thonë hiq, edhe normal që për do një metod do të kemi ndo një exception. Ja, qenë 2, ta lajmë kështu. Qenë, okej. Okay. Edhe ta për lajmë. Shofme, edhe një exception duhet me pas, po, parameter count mismatch, për cilën view details, kur e shofim, këtu e shofim, për, a mund të shofim zë për cilën kemi ba problem, stregon. Po si do që tjetë, se dashta me e këshu shemë, që shmundemi kur nuk e di metodën, po nuk më kujtohet tash që është e metoda për me marrë me pa. Tash ne me siguri ato nga ba problem, problem, problem,
Kjo metod, a, okay, veç pak. Asnjë metod nuk kërkon. Tash po më çudi, kafsha mos ka ndonjë metod që kërkon? Jo. Atëherë është pak e çuditshme të shohmi pse. Edhe një herë, pse nuk na funksionoi me i thirr invoke object, okay, new object null. Target parameter count exception, parameter count mismatch. Nuk po e kuptoj shka po na thot këtu. An argument list of the invoke në do të constructor. Po s'kena, as një. Problemi është se janë disa metoda të cilat janë, po. Zban gjitha metodat faktikisht, se janë metodat të cilat i inheriton, i trashëgon prej objektit kryesor, object. Për atë, do, njëra prej të në kërkon do një metod. Po duhet pa tjetër shemëll themi item, me emnin item, emnin, zdi ja ka mundësi që shtu me marë, jo, item është kështu, po, tash du të me marë, item dot has some metadata definition as, nuk një kujtohet tash, nuk po më kujtohet fare, is defined, is constructor. Ok, hajtë konstruktorin shemull, is constructor. Shemull po ekzekutojmë is constructor, vetëm konstruktorin. Atëhere e bëjmë method invoke. Invoke me asgjë. Ta shemull në realisht duhet më u ekzekutu vetëm konstruktori, po s'pa më asgjë. Po nëse shkojmë shemull në rastin konkret, konstruktorit t'i japim shemull pasi që kemi lanë numrin det, po e bëjmë një konsol. Write line x do të shohim se tash shembull numrin 10 e ekzekuton. Ja, dy herë numrin 10. Okej, nëse tash më konkretisht shembull mundemi me përdor kur don një metodë konkrete, gjithmonë më në ban shembull var metoda get methods, jo po shemull merr get method, jo, vetëm pak mos ta prishi këta, ta keni këtu. Control kështu, po ta shemull nëse marrim var m1 dhe marrim gen2 get type get method ose member whatever but method po e marrim na. Edhe këtu pa tjetër du të me konkretizu emnin, pik, invoke më ne bëjmë, shembol. Edhe tash nëse shkojmë të qenë edhe konkretisht shembol për pol, invoke arguments. Arguments? Nuk ka arguments. Null. Null. Okej, okay, në realisht kjo tash neve do të me na ekzekutu fol, që e një le. Pse të thot non static method requires a target? Wait, object, po mirë, shka thot invoke method object 1. Mirë, të shumë shumë parametri i parë. Okej, gjithmonë është qem 2 shembol, okej. Kështu. Ja, se normal, si kurse get property që kërkon të shembol me pas në cilën vlerë, në cilën instancë konkretisht me ba ekzekutimin, edhe kjo të thot në cilën instancë po do me ba ekzekutimin. Pra në qem 2, edhe pse kemi marrë prej qem 2, po mësaroni se jo, nuk e definon se po e marrim metodët prej instancës qen 2.
Kjo thot getType, merre tipin e kësaj variable, tipi është qen, do me thonë qeni, edhe është e përbashkët. Pastaj, thyrë metodën fol, e tash kur bëjmë invoke, po duhet pa tjetër me precizu në se në cilën instancë me e ekzekutu metodën. Rast një konkret e morëm të qenë 2, edhe pse edhe qenë 2 e qenë 1 njëjtë e kanë, do me thonë, për momentin, se nuk i kemi ndru, njëjtë e kanë fol, do me thonë metodën fol, njëjtë është ekzekutohet, njëjtë rezultat, ja ku del le. Këto 10, 10 është më herët se i kemi kriju 2 qeni, qeni këtu. Okej, tash, qeni 2, mirë, metodë, kështu thirën metodët, mundemi me iteru, po ma konkretisht ku përdorët kjo, do të shofim më vonë, shembol, kur të bëjmë projektin me web API edhe web UI, të më dhënë Blazor edhe web API, kemi me e po se atje shembol me një moment, kur të na duhet shembol të krijojmë instanca në mënyrë dinamike, që do të thotë shembull krijojmë objekte në mënyrë dinamike. Më konkretisht shembull janë kur dojmë me bë një dependency injection. Tash më mërmendë shumë mirë për juve, nuk e dini se çfarë po flas, po dependency injection kemi mësuar pak më vonë, mas dy ligjëratave me siguri se është edhe kemi me përdorur në projekte, është ideja shembull për me injektu apo me i fut varësitë se si një objekt shembull, nëse një objekt se rastin konkret ne po bëjmë vetëm objekt ose klasa të thjeshta, nuk po i komplikojmë, po ka shpesh shembull kur klasës shembull qeni i nevojitet brenda një variabël shembull macja e tipit shembull new macja. Edhe në këtë mënyrë shembull që rastin konkret nuk po ka shumë kuptim se shembull qeni macja çka ka lidhje, po okej, supozojmë se nëse kemi një klas tjetër e cila është zemra. Do të ndonjë me bën një zemër. Tash zemër ka edhe macë edhe qeni, po tash se shembull. Qeni si variabël ose si klas ka ose posedon një instancë të brendshme të zemrës, se ka zemër. Dhe kjo është shembull kur ka has a, do të thonë ka një. Dhe në këtë mënyrë shembull e lidhim zemrën, okay. Këtu, sikur në rastin konkret macja se kemi klasën zemra, për çfarë po detyron ata marr macën. Po dependency injection është kur shembull mos me lidh direkt konkret këtu, po e lidhemi përmes konstruktorit me mor tjetër. E tash s'po du me hi fell aty se vim te ajo, po ideja është se shembull e përdorim reflection kur parametri shembull kur kjo do me thonë variabla brenda klasës është e përdorur pa parametra për konstruktor, ajo është automatikisht në mënyrë automatike vetë dependency injektori, ai e krijon edhe nuk ka problem. Po kur na duhet shembull me i dhënë një parametër konkret, shembull për zot dojmë me kriju një për login, po dojmë ja dhënë pathin, do me thonë rrugën se ku me bë tekstin ose login ose si do ta ketë emrin instanca kur t'japim parametra hyrës, për atë tip ose variabël, atëherë me dependency injection, ai di kështu bëj, çështojmë by default nuk mundemi, po duhet me përdor një i thonë activator pik ky e krijon, domethënë create instance, edhe këtu e bën shembull type of edhe emnin e qeni. Në më dhanë, mundesh me kryu kështu, presje edhe jep këtu për post kësajnë që është non-public, public, bla bla, kemë mundësi edhe shembol argumentet të cilët i jipën. Dhe shembol, rastin konkret, ne kemi me kryu shembol, më duke dita kërkon, po, dita kërkon, okej, dy parametra, konstruktori dita i kërkon dy parametra. Kështu që nëse dojmë ta kryojmë një instancë në mënyrë dinamike, dita. Duhet pa tjetër me i dhanë një new object edhe shembol numrat 10, 20. Tash, këto e kemi kriju dita edhe kriju, do me thonë, në mënyrë dinamike kemi kriju një objekt të tipit dita.
në këtë mënyrë, më falni se harrova me përmend. Përpos që mundet me marr konkretisht nga variabla pik get type e kthem tipin, edhe në këtë mënyrë është keyword apo fjali e rezervuar për C# në këtë mënyrë. Type of edhe në klapa e vendos emnin e tipit, do me thonë ose tipin konkret, qeni. Ne normalisht unë që shedi mundemi edhe kështu me e ba, ja, kështu ja, përshek se nuk është klas statike dhe nuk ban. Variableve mund me i ba getaj, për ndërsa tipit konkret, si dita, ja, vetëm në këtë mënyrë. Type of edhe në klapa e vendos tipin. Ta shësi që për e shifni kjo, do me thonë kjo mënyrë, kthen një variabël të tipit system type. Type është thjesht një klasë e cila ka disa mundësi, na pak a shumë po i shohim çfarë mundësi i ka, që me i morë get properties, get method, dhe pastaj se cila nga ato metoda kthen diçka tjetër, collection tjetër, dhe në këtë mënyrë pra edhe shifni se është gërshetimi i klasave një pas tjetrës, sepse kemi thënë mbi gjitha çdo send është klasë në C#, ose ma konkretisht me thonë objekt është, se përse të edhe është objekt orientat, do me thonë me orientim në objekte, se këto janë tipe klasa, po klasa faktikisht është plan për me kriju objekte të ati tipi. Dhe okej, okay, në këtë mënyrë pra u kriju dita, tash dita është këtu, është në mënyrë implicite dita, sepse nuk e qëtë në mënyrë eksplicite me thonë se ki objekt është dita, po ki pëllot objekt. Nërsa, normalisht, nëse qasemi të dita, pik, okej, okay, nuk po i shofmi, se nuk po e nje, po, se është në mënyrë të runtime, dhe me thonë në runtime, nuk mundemi ta shemull me thonë dita pik, si kur që shkemi mund të shemull nëse e kryojmë konkretisht me dita, më jo qasë variableve ose metodeve, sepse nuk po i shoh, më tham kjo është në mënyrë dinamike, është sikur black box në një farë mënyrë. Mirë po, nëse e ekzekutojmë kët, apo e tash po i komentoj gjithë këtë që mos të shihni tjetër rezultat përpos kësaj, nëse dita kur krijohet në instancë e ditës vetë automatikisht shënon diçka, objekti u krijuar me numrat edhe të cilët i japin numrat, po vetëm të shihni se në mënyrë, do të thonë dinamike kemi kriju një instancë të këti tipi. Ja, objekte u kriju me numrat 10 në 20. Më thonë, realisht kjo është njëjtë si me ba një var dita një, e vërëbërt me një dita edhe numrat, që më 5-5, ose pa marrë parasysh, kjo është njëjtë. Not three arguments. Është njëjtë. Po, kur nuk e di se shka ka, qysh ka, ose qysh përdorët, e përdorë në këtë mënyrë. Prap, e thash, nuk është ideja shumë na konkretisht të përdorë me këtë në vend kësaj, për shak se kjo në përgjithësi, krijimi i instancëve në mënyrë dinamike është i kushtoshëm, expensive, anglisht, më dhënë kushton në procesim, në punë. Po, kjo përdorët ma vonë kur s'kemi që të rëzgjidje. E shofmi ma konkretisht ma vonë, pse edhe vetëm kjo në nakrypun, edhe reflection kom me na u dashtë, se ndryshe s'ka mundësi me arrit atë shaj kemi. Se rastin konkret, unë bëna reflection në klasët e mija të cilët i njo, edhe kam qasje, po kur nuk i bol qasje, nuk i nje bol, atëhere këto të hynë punë shumë. Ose shembol nëse në mënyrë dinamike, themi shembol e le shfitzu si me shkrujt emnin e klasës, po them, edhe atë vlerë tanë pastaj e ekzekuton, nëse ekziston ajo metodë shkaj e shkrujti, përse së përmdo këtë shumë mërësyshme, po ashtë mundësia për atë dinamizm. Ma shumë për reflection nuk po di, sepse po nuk po më kujtohet tash konkretisht më shumë, edhe kaç ka, është pak a shumë baza, sepse ka plot sende në përgjithësi që nuk i kam spjegu në përgjithësi. Shembull i kam spjegu sende të cilat më shumë kanë kuptim për momentin, të cilat kanë pak lidhshmëri, ka jam mundu me bëni një farë rrjedhje se me kalimin e kohës do të vim te ideja ku shembull kur i bëjmë projektet prap kanë me qenë shembull unë në këtë mënyrë do të programoj,
dhe do ta krijoj projektin bashkë, ju vetëm do të përcjellni, nuk është mirë edhe ju me mëshënu, po vetëm përcjellni, edhe unë e shpjegoj pse kjo kështon shembull, pse këta e bënë në këtë mënyrë, pse ja tjetër mënyrë. Kur të na dalin gabime, probleme, do të thonë si shkoj unë, çështë gjej, do të thonë zgjidhjen e tjera e tjera. Edhe në fund, normal për ju me realizuat projekt ose edhe ju ka tjetër anë, një, e keni ngjit repozitori, ose e dyta mundeni me pa videon për s'dyti edhe me pa si përshën projekti. E aty edhe një herë, sa herë që ndeshëm, kena me artë, kena me pas punë me reflection prap, kena me pas punë me një temë tash që do të flasë e cila është generik, se kena me pas punë me çdo sen, qka ndoshta e kam spjeguar në pak bazën këtu, aty e hi edhe një herë edhe pak më shumë më thellë. Këta po e la dy mirë përfundimi, kjo ishte tre, po e shkruaj reflection edhe tre pik reflection. Në përgjithësi, a ka dikush në një pytje për momentin? Po jo pytje të ra, në sikuraj, së ta shka dalini, po bëj hajgare, po. Për atë e shohat pytjen, shka është dalimi, pëse me mësë përdor var, auto dhe tuples, se bashkë interesant pytje. Që si pytje të mira bani, edhe pëse së mundë me i përgjithë, se si di kejtë punë, tasë o ne, ose dhe nuk unë kujtohen, po i gjejmë. Një mënyrë e mirë dhe unë e për me mësu ma shumë, ose me përsërit. Tash, po flas, është një tjetër temë interesant, që i thojnë generics, ose definimet generike. Në C Sharp, është e mundshme që me kryu shembol një tip, ose temi një klas, e cila nuk është shumë e lidhë për tipin konkret. Shka po të flasë është kjo. Shemëll definojmë një klasë. Edhe po e qumë hajde operacionet matematike. Operacionet aritmetike ose operacionet matematike, për thonë se ndë një kam e qenë aritmetike, ndë një kam e qenë bashkimi tekstet, po së është në rëndësi, okej, operacionet matematike po e lajmë e minë. Për shembull, këtë klas po e bëjmë normal si publike, edhe këto shembull bëjmë metodat ndryshme, themi fillimisht një hajde public, si gjithmonë, marakion, me bë një int, shuma, edhe për shembull, hajde po themi, e kthejmë dy numra, okej, sa është me rëndësia, pe, janë, po mundohem të marrë shemboj të thjeshtë. Edhe e kemi ta shembol return x plus y. Këta e kemi pa deri tash. Dhe ta shembol nëse thirrim këtë operacion, nëse kryojmë shembol një instancë të këti operacioni, në fakt, var, o, për, matë, New operacionat matematike, normal, si që keni pa, mundem e bëa kështu, e thirim shumën, i atë me dy numra, kur gjë kërkujna, 5, 8, si me të bëa ku me ditë shka këto. Var, shumë, e barabart, shof me konzol bright line, okej, okay, shumë, del, shumë, kur gjë kërkujna. Mirë po, shka është problemi i kësaj? Problemi i kësaj klase është se, gjithmonë ne jemi të lidhë për që të shumën me dhanë pa tjetër integer. Nuk kemi mundësi shemëll me thonë 5.6, 8.8, 8.9, nuk në lejon. Nuk në lejon sepse i kërkon integera. Në dhanë është problem. Tash, në C Sharp është e mundshme me kriju, i thojnë do definime të cilët nuk më varen shumë për tipin shka e këthejnë. Si bëhat kjo? Nëse kthehemi mas, dhe më thënë prapa, te klasa, operacione matematike, edhe nëse i themi shembol se po dojmë që tjetë me generics dhe më thënë definimi i klasës, shkon public class, emni klasës, edhe i vendos këto dy, se di shka mi thënë të në klapa,
Se di, po vetëm në këtë mënyrë, ndyshja edhe le një emën, çfarë do kohë të emni, shembull pipi, nuk është më rëndësi, vetëm se nuk mundesh me lanë ndonjë klas, ndonjë emër, klas ok me të madhe, po me të vogël nuk bën. Më thonë, tipet e rezervume, shka janë klas, ose var, ose ato emna nuk lejohen. Po e le ndonjë emën klapa këndora, okej. Okay. E le ndonjë emën, shembull, zakonisht lihet të, type. Edhe ku thu shembull, dy pika where ti në fakt jo këto dy pika po where ti është e barabart me class në këtë mënyrë me të thonë se kur të krijohet një klas operacionat matematike duhet me u kriju me bashkë qëto jo tipi tash kështu po bashkë edhe këto klapët edhe brenda këtë në klapëve kena me vendos një klas, një emën klase, dhe me thonë klas, këtu mundemi shemën me thonë edhe kafsha, qëfar do kohë të klase, po ma generike në tjetë njerë klas, klas, se, ashtë ideja se tash mundemi shemën me bo, më varsisht këtë të jenë, shka e kemi këtu, public int, e kthejmë, jo int, po të, më ne kthejmë, e të shemëll vlera në fund del të. Edhe këto shemëll i ban të, edhe këto më ne ban të shemëll, po, tash nuk ka kuptim, ki thot shemëll nuk mund operan të dhe të, nuk po mund me i bashku. Po, si do që tjetë, është, për me bo një shemëll ma të mirë, ma konkretisht, shka mundemi me bo? Normal që këto të nuk mundi, po si mundi me bo shemull një... Se të nuk e di të është klas, shemull di shka vetë shka është generike për klas. Nuk më pëjtoj dhe një do një shemull që shme bata shemull. Po vetë si do që tjetë, ideja është këto shemull. Definimi i metodës tani shkon me këta. Më dhanë, këtu problemi është një të duhet me e këthi. Po nëse e bëjmë shembol, return, si me bëhajt x po e bëhajt, ashtë se x e ashtë të shembol, nuk më kujtojtë me bëhajt një qeter ma konkretisht. Po shembol, pa e baj ma, ajde, okej, okay, pak ma të thjesht, kështu po e baj. Ideja është shembol, shka po thome këtë definim? Jam duke thonë se e merë kur kryon një operacione matematike me një të, e cila të ka me qenë klas, ka me egzistu një metod e emnin shuma, e cila ka me morë një variabel të tipit të, edhe në fund e këthen tipin të, realisht shembol. Kur të shkoj me definu këtë generik, do me thonë tash operacionet matematike, e shes se këtu është shembol problem, nuk në lejon kështu, po duhet pa tjetër me i dhanë këto klapat këndore, edhe me dhanë një tipi shembol int, më ne japim int. Fakt, jo, int është klas, duhet me lanë si int, shembol int, 32. In my reference type t your method what? Pse nuk po na le me ba int, okay, int nuk na le me ba se është tip primitiv. Po si do që tjetë, tash nëse e thirrim metodën op mat edhe emni ka ngel shuma, po tash shiku është ideja. Shqy që shpo e le ki tash string, se na e caktum string tjetë tipi vetë, në më dhënë këtu, ke definimi, çfarë do kohë të është vetëm emën, mund të jetë çfarë do kohë të emni këtu, nuk është i lidhë konkretisht të, një emën që nuk ekziston, nuk është i rezervum. Të, where, ku tëja është, do me thonë, klas, kjo është definimi, edhe pas te kemi thonë metoda shuma, merë një variabel të tipit të, dhe kthen në bazë tipit të. Shembull këtu do të thonë se si më të lehtë kemi mund të bëjë edhe tjetër variabël me morr ose shembull bëzon merr një int x edhe pastaj shembull s'di a mundin me konvertu direkt kështu nuk le cannot convert to t int type conversion si bëhet shembull në t convert
Converter. Convert, să spun Alexto. Takes two parameters. Ah, parameter two. The input, the output. Ok, po të, jo, input është int. Ndërsa, ajo është e. Tash. Se sa të nëjna. Ata nuk për këpër, nëjse, okej, okay, sa shtë ideja ta shati. E këthejmë të x, edhe këta e marrin të, për e lajmë vetëm pak, kështu. Sepse ta shë marrëm një të x, edhe, do më thonë, të, e këthen vlerën, funksion e këthen vlerën të, që pranon një argument me të, edhe faktikisht x-e atë, atë vlerë shka japë me e këthej mbrapa. Po ideja është se shemë, nëse përdojmë i si string, du të me në lanë, realisht po, e thirim shuma, ai vlerëm të cilën me japim teksti, dhe me thonë, kjo është var tekst e barabart me kjo është tekst. Rastin konkret, njëjtë, mundemi me marrë shembol një tjetër variabel, të të njëti tip, matë një, për thamë, edhe tash, tekst, okej. Okay. Po e lakto, në tjenë më afer. Po e ndrojmë tipin, po mërë që di pse int nuk në lejoj. Must be a reference type in order to use it. Aha, okay, reference type. Po, se inti nuk është tip me referent, do me thonë stringu, po, inti jo. Duhet me lanë shembol një tip referente, mund me lanë shembol dita, që e kemi pas klasën dita. Edhe pas taj shembol, jo, Alban Gastrati, zmonë me bo to int. Jo, nuk shkon të int. Jo, këtu po kërkon një tip, vetë e kemi definu faktikisht, këtu i kemi thanë me pas tipin klas, dhe me thanë referencë, se mundi me bo vërë të is int, po atëre realisht s'kemi bo shumë, faktikisht që nuk lejon, se pse me lan int të ukon se nuk i me përdor. Kjo zakon është kërë lem do një tip referencë. Tash, dita e tash këtu nëse jap me tash një variabël v2 hajde, okay, tash op mat 1 e marrim tash shuma, nëse shohmi shuma tash shuma po na i kthen një dita, edhe e pranon një dita, okay. Sa të pas shumë kuptim shka jem të ba, do me thanë, po mundona si koncepte me spjegu se më njerë pas kësaj vim të listat, collections, e aty është me rëndësi me edit çka janë çito generics përpara se të flas për ato listat. Për atë po mundona pak njëherë thjeshta ta dini çka janë generics. Tashmë këtu ki prapë me kërkon një dita, na do të më kriju, muj me kriju ad hoc aty për aty një dita. Pa dita gjithmonë na i kërkon një dy variabla. Edhe kjo faktikisht tash neve na i kthen një dita tjetër. Ah, po është interesant se dita realisht i kërkon dy variabla. Variablet i kena kërku, po të shofmi shka po në ban mundet me në ban edhe me shfar. Kjo është interesant, ajtë shofmi, a okej, okay, instanca është kjo. Okej, okay, të njëjta ti këthen, do me thonë qatë është e kena kryu. Se kështu thonë, më varsisht shka do t'jen parametra tyrës, po jo, këto janë të njëjtët, se po themi të njëjtën instancë, ne e këthen. Të shemë, nëse bëjmë console write line, për v2 nëse japin x apo y sa është me rëndësi, po do me thoni kemi qasje në objektit. E para jep tekstin, veç teksti se kemi dhanë këta teksti, e këthem tekstin në këtë variabel tekst, e dyta është 5-6, e kryon me numrat 5-6, dhe x-i by default, qenë ka x, ok, se kemi definu si kemi dhënë vlerën x-it. Po ti kishmi dhënë këtu v2 pik x e barabart me diçka, po atëre po do të jetë 8 në y faktor x. Tash është 8. Po ideja është se ta keni parasysh se shembull është mundësi me kriju shembull tekst definime të cilët shembull janë klasat të cilët
kthejnë vlera. Këtu zakonisht shembull është ideja kur do me bë disa operacione, po të cilat shembull do me i kthi mbarësisht çka tipot T-ja a tip me e kthi. Më vonë do të shohim se shembull përmes kësaj është e mundshme me implementu shembull kur të bëjmë disa i thonë shembull repositories për database kur ti qasemi dhe të shembull na nuk e dim se cilën tabel ose entitet kemi me u qas. E të shëvëm një repozitori operacione shembull cila qaset në database, ajo definimi është shumë generik, po e pranon një të i tipit klas ose edhe konkretisht e lajmë një instancë konkrete entities e cila abstract class të cilat gjithë tabelet apo entities entitetet trashëgojnë prej saj edhe ku mundemi shembull pastaj me kriju repozitoris në bazë të tipit. Edhe gjithmonë kur thirrët repozitori ID, edhe pse shembull definimi është me T, sa herë kur e thirrim shembull me kriju një instancë konkrete me emrin e klasës, shembull në rastin konkret okay dita, ai e di se okay, masi do të thon dita i do të thon shkon merr në databazë dhe merr ma ditën edhe kthej ditën, do të thon objektet dita. Kur ti thon për s'dyti, i njëjtë operacionet shembull për databazë me tjetër objekt shembull shfrytëzuesi, atëherë shkon te tabela shfrytëzuesi dhe i merr shfrytëzuesi dhe do të thon konvertimet e tipeve, objekteve, dhënave i kthen në atë tip të cilin është këtu. Dhe në këtë mënyrë, pra do të thon nuk është lidhja e ngushtë me tipin, se shembull na më herët është dashur shembull konkretisht me shujt int dhe int vetëm int, po ta shembull mund të shembull me bë tjetër tip çfarë do koft ose jo dita, po konkretisht çfarë do koft klase, të cilën ja lë në definim këtu në gjatë deklarimit. Që shembull bashkë po më intereson çka ka me thotë që pranon parametër T dhe i merr vlerat e atij objekti generik përmes reflection dhe i shkon me fletë që shumë më ka një shembull i mirë. Si më thu metodë që pranon parametër T, okay, i merr vlerat e atij. Okay, shumë ide e mirë se doisha me kështu të shku në internet me lyp shembull një ide. Shumë super, bravo. Që shka të thonë gëndriti, ta shembol e bën një metod e cila shembol, atë duke e marë vlerët, për shembol, okej, në fund i kthejmë, ose vetëm i shënon, void, edhe ky po thotë se shembol e merë një parametër të, dhe me thonë të njëti tip, shë e kemi thonë këtu, edhe ky pas taj shembol kjo klasë, po thotë gëndriti, po thotë me e bën një foriqë, të cilët faktikisht i thojmë me i marë vlerat var properties ose metodat ose ajde metodat properties po i morim më mirë vetit e barabart me x get type pik get properties edhe okay get properties e tash thojmë për çdo item në collection edhe këtu po i thojmë me marr console write line item name okay po write në tjet write në tjet një herë e dyta në tjet write një pse mund të më kështon faktikisht më bë e dyta write line item that get value shembull vle ose vetëm emrin thave po se values di a do të kemi shumë me marr të provoj x ok jo normalisht shumë se x është edhe si instancë po mundet me marr ok e ta shembull kjo është shumë interesant shembull listo vetit edhe pse në C Sharp është konvent metodën më të madhe. Do me thonë, okej, kjo shumë interesant që të kujtu, që do me thonë tash kombinim, reflection edhe generics. Tash kur definojmë këto nuk kanë shumë kuptim tash, po nëjse edhe pse shembojt nuk kanë shumë të mirë.
ti edhe në shembullin më të mirë kënë tjeset për generics. Ta shemo kur definojmë këtu titullin, edhe pse operacion matematike, okej, sa është titulli mirë shumë, po e lajmë operacione generics and reflection. Po e lajmë kështu, po e la emrin klasës, generics and reflection, në të jetë më interesant. Shif, nuk është pa tjetër emni i failit me qenë njëjt me emnin e klasës, po si do që tjetë, mirë është me pas kër e ki një klasë për fail. Tash në këtë mënyrë, kur e kryojmë një variabel të tipit shembol për mace e barabart me generic and reflection edhe e japim macja a një, po, ta shka u ba, e kryojmë një, edhe kër e kryojmë një var për qen e barabart me new generics tash qeni. Do të thonë kemi kriju dy variabla, po i kemi përdorë të njëjtën, do të thonë të njëjtën generics. Tash për mace pik listo vetit. Okay, për kërkon me qenë një tip kong. Okay, ma është interesant shemë, okay, nuk po i listojmë kështo. Para prakisht po e bëjmë një kështo. Mos tjetë hiq të, mos të kërkojë të hiq, edhe mos tjetë shemë, se mundemi me morë shemëll direkt të jenë, edhe shemëll e bëjmë type of i, a mundemi direkt, po, get properties, pa, okay, në këtë mënyrë, edhe tash në tjenë vetëm emni, mos tjetë njerë këto hiq, do me dhëmë, vetëm të listohen vetëm emnat, console write line, pa vlerën. Në këtë rast shembull jemi duke dashur shembull vetëm mi listu, shembull për mace listo vetit edhe për qen listo vetit. Nëse ekzekutojmë, do të thonë listohen vetit të gjitha, e cila është name, kur gjë nuk kemi bërë këto. Se të dyja të njëjta i pahen. Vetëm pak, i veç ashtu, si ka mundësi të njëjtë edhe mace edhe qenë me i pasë. Të dyjët pas mi name, të macje pas mi vetëm name, ja po pindrojmë pak, pindrojmë, shemëll me tjetë emri, që të shifat një dalim, emri, au, është kësi, a, këto e kanë, okej, peshtojmë një, se kjo është që e inheriton prej asaj. Në tjetë hajde property 1 edhe një property 2 në tjenë pak më ndryshe në qifët një dalim property 2 nërsa të qeni kemi name, surname, ok, kemi tjerat nëse jo kështu tash në program do të kemi për qenë listo vetit për macë do të jenë shofmi okej. Tash, me rend, macja ka name property dhe property 2, ndërsa qeni ka name, surname, age. Shumë rasti mirë, tash, mirë, shumë mirë të kujtu me i kombinu këta të dyjet. Në këtë mënyrë, do me thanë, mundëm me i përdor të dyjet, generics edhe reflection. A për shifni, tash, Daniela, i një të e pa fuqin e si sharpit, si gjumë, unë nuk e di, me siguri di shka t'il, ose e njëtën do shta egziston edhe në Java, ose në tjera, ose teknika tjera, po ashtë të thanë, dhe gjithë të pranojnë se si sharp është gjumë shumë letë për më u shprej, ashtë e letë, gjuha ma e letë shka për mund, mundësi shprejse, expressiveness, e ka të madhe, sukun këtë rastin konkret, se sun gjesha mund dhe një mënyrë që shme bëtë dhe një shembol interesant. Bra, Gendrit, shumë ide e mirë. Si shajt for life, po. Për mu, po. Inshallah, dhe për juve. Duket se s'na kanë vetë edhe s'ka pushimi i dytë është. Kanë vetë pak
Ja, erdhë. Mos të filloj ma të andej me... Vazhdojmë tash normalisht, vazhdojmë me koleksionet të cilët kanë shumë lidhshmëri me generics. Okej, okay, prap një pushim 10 minutë edhe kthehemi për orën e fundit për collections edhe link edhe nëse kemi kohë bëjmë edhe pyetje, rrime, kështu. 10 minuta prap pushim.
Ușile de Iran. Ok, vazhdojmë prap me ligjëratën. Se s'di, ndoshta u ban pak më shumë, atë 35, këtë rrejt pak më ka upë, përse s'pi di a u ktheva në ko, 1 minut më herët apo me 4 minuta vonesë, se po të një telefonat të rëndësishme, më falni. Okej, okay. Tash e pam shembull dallimin ose idejën e generics edhe reflection më herët. Tash më du të flas për një disa tipe, jo vetëm një, disa të cilët janë faktikisht me emnin collections që në programim i definojmë në këtë mënyrë. Ta komentoj këtë. E në C-Sharp faktikisht kemi mundësi me kriju shemëll tipe koleksione, diri tash kemi mësu vetëm për vargjet, shemëll nëse vajmë një int edhe varg. Mirë po përdalim prej vargut, vargu është tip ose koleksion konkret e definon sa elemente ka do të jenë në varg e ku pastaj shembull nuk mundemi me shtu një element më vonë ose me hjek ose nuk është variabil si tip ose po si tip ose koleksion e që mësë shumë të përdorët ose unë e përdorit paktën janë listat. Tash, ju që keni pas shkencët kompjuterike, ma konkretisht këto koleksionet mësë shumë të përdoren, ose strukturat e dhënave mësë shumë të përdoren, faktikisht mësohen në landën strukturat e dhënave dhe algoritme, aty mësoni për lista, stack, queue, etj. Etj. Po dhe këtu pak a shumë do t'i prekim disa të cilet janë mësë shumë të përdorshme. Dhe si që po e shifni, tash list, dhe me thonë list, definimi është web generics, sepse kërkon shfar tipi po do me erujt në këtë koleksion, si list. Edhe shemëll nësi thojmë list string, ka dalem për kur t'i thojmë list int. List 2 shemëll dhe new list int. Për shkak se në list, kur t'bojmë add, duhet me shënu një string, për shkak se ki pranon string objekte, ndërsa në list 1, list 2 në fakt, duhet me shënu shembol një numër int, dhe me dhënë numër integer. Këtu pra është dalimi, ose ku përdorën tashma konkretisht generics, dhe me dhënë kjo klasa list, është generics dhe nëse shkojmë këto e shohim me definimin e klasës se public class list edhe ku merr një t e cila ok inheriton prej iList ku i diçka është pak më ndryshe se tash iListi këtu ka më shumë inheritance chain faktikisht nëse shkojmë këto iListi është i collection i number of the kështu me radhë në fund do të shihni se t-ja faktikisht është class po mos shkojmë krejt në zinxhirin e trashëgimisë. Sepse më varë se çfarë objekte pra i dham këtu, mund operon me listat, me ose objekte me shtim. Tash, për dallimi, dallim, dikush mund të thojë çka është, më konkretisht lista prej vargut. Vargu kemi thënë, vargu është definohet në këtë mënyrë, shembull, nëse bëjmë një int nga klasën, klas, kur është, profe, çfarë keys për klasën, aha, ok, keys në keyboard. Për definim F12 për Windows flasa, nuk e di është e njëjta për Mac. Për definim të klasa F12. Dhe tash me shku një hap më mbrapa ku ishim me CTRL dhe minus. Kthehesh mbrapa, pa marr parasysh ku ishe. CTRL plus më duk, jo, nuk ka. Vetëm me minus kthehesh mbrapa. Do me thanë, nëse shkova të definimi string edhe këto tashmë u këty mbrapa ku kesh CTRL minus.
Okej, vazhdojmë të, në me thonë, nëse vargjet i definojmë në këtë mënyrë, ose vektori, se për di kanë po është pak konfuze, kur e definojmë, e shifnik që për vektorin është pa tjetër me i caktu elementet ose numrin e elementeve për vektor. Ndërsa, për list nuk ka pa tjetër, vetëm se listën duhet me e kriju, me inicializu, me initial object, do me thonë, se vetëm kështu nuk mundemi. Mundemi, po duhet pa tjetër herdo kur do me definum më poshtë. Funksionon njëjtë si kur ideja me x list, kur e lë një variabel, po herdo kur do duhet me i dhanë vlerë. E tash, vlera iniciale e listës është, se përshak se është objekt, ose është klasë në përgjithësi, kemi thonë se shkon me new edhe emnin e klasës prapë. Do me thonë njëtë në mënyrë, për diri sa këtu kër e bënë më shembol, ku kemi kriju më herët. Ja, me edhe varë, ka mundësi me lanë edhe varë para, nuk prish punë, për shak se kemi thonë, varë e merë definimin e varësisht që ka ka pas shenjës barazi. Ku shembol e shofim, tash, si kur këtu, që shkemi bërë shembol, të qenë, e barabart me një qeni, tash, kjo është definimi, ndërsa për listë na komplet kjo definimi, si puna e generics, ja, si këto, edhe prapë në fund e barabart, se prapë është klasë, është objekt, klasë e cila kryon objekte. E, vazhdojmë tash, do me thonë, në këtë mënyrë, listën mundemi sa do elemente me shënu, i shënojmë shemëll një, pas të e shënojmë 2, 3, sa do elemente, se lista faktikisht është koleksion i cili është dinamik, të lejon gjithmonë me shtu sa do qoftë elemente, të cilët nuk është e nevojshme para prakisht me ja ditë, me ja caktu numrin elementeve. Tu është faktikisht avantazhi i listës, e ta shemëll shfar elemente vendosim listë, mërësisht shka dojmë, shemëll në rastin konkret, okej, po e mushë unë që këtë listë me strings, edhe po i jap shembull disa emra këtu të studentëve. Hajde, studentëve që i kemi ai shembullone, Arjan, edhe të kemi tjetër. Ta mush me kështu që të shkapi shot do emra Alban, Gentrit, Fabian, Florid, Barlet. Qëto i kam që këtë faqen e parë. Okej, edhe me gazonë e pas në faqen e parë. Hajde, nuk pelojmë veç me gazonin jashtë. Me gazonë. Okej, tash. Këto janë elementët. Do me thonë në listë, mund i shtojmë, sa të dojmë shtojmë në listë edhe nuk është problem. Po, një punë shka e ka, edhe si gjithmonë, okej, para se të vazhdoj, gjithmonë mundi me bo for each, sepse prap kjo është collection, si vektori, si lista, nbi gjitha të janë prap collections, do me thonë, gjitha i trashegojnë prej një interfejsi, që është collections, që ka mundësi me u, i thonë me u iteru, me u ciklu, s'pe di sa pa ka kuptim. Do të thonë që mujmë shembull me shku brenda koleksionit edhe me i pa elementet një nga një, a mujmë me kufizu për shembull vetëm 10 elemente mi shtu në listë. Kufizim, duket se ka mundësi me kufizu. Mos gabofsha që to, kjo overload, ka mundësi me kufizu, po, ka mundësi me kufizu, ja. A new list can initially store. No, initially store, thot, nuk po thot limit. Hajt bash okej, okay, pe provojmë, se nuk e kam provu kur. Shemëll në tjen 4, edhe të shof me apo lejon, apo ekzekutohet. Po mdo këtë nuk limitohet, mund të caktosh, po të shof me, apo në thot error, apo jo. Jo, do me thonë, do të initially store. A mëse ka fjallin për këtë shemëll,
Tu me i dhanë shemëll, hajde bëbaj, A, B, C, D, dhe E, ja, nuk pa në kohët, s'pe kuptoj shka është këtjo, as njerë se kam përdor. Int capacity, thot, the number of elements that are, that the new list can initially store, nuk po thot, initially, që ja është interesant, nuk pe kuptoj shka dalimi. Ko ka interesant me majt, me më ta shuj për një të du, qek, qëka është in the park city. E ti bëjmë do summary, veç pak ta shënoj shpejt, edhe këtë, edhe pytjen që e patëm para prakisht. Why in capacity in list edhe Popons, ok. I pregadis këto pytje dhe i shto për herën hashme, shka është dalimi. Ok, tash, nëse e bëjmë do me thonë kështu, realisht imi të shënu A, B, C, D, E, dhe pastaj vazhdojnë me Ariane me, edhe me Ren. Nëse e bëjmë tash ne for each, edhe var item në list, edhe thojmë console right line item, e shofim se liston, do me thonë gjithë elementet e listës nga A, B, C, me Ren, do me thonë me Ren, sepse A, B, C, D, E janë elementet e partë të cilët i inicializum në definim, ndërsa këto jemi duke i shtu pastaj. Tash, shka është e mira e listës është, nuk e di, plot, shumë, në faktikisht me listë kena me punu shumë, kur i merë shemëll koleksionet, se kur nuk i ditë shemëll sa ka me qenë madhësia e listës, e kështu që është ma dinamike, shton, hjek një element, se shemëll mundet edhe me hjek shemëll, edhe pse e kemi një element, më rëmë shemëll list, remove, tash, më le bojmë edhe remove emnin, remove A, ose remove Arjan, ose në mes ndë një emën, shemëll hajde Arjan, se A, B, C, D, dhe me thonë Arjan e hjekim, dhe tash, nëse shkojmë në fund me e pa, Arjan është hjek prej liste, nuk ekziston A, B, C, D, E dhe Alban gen 3 të meren. Dhe me thonë, ose mundët edhe remove, ka edhe një overload më duket e cila e merë indexin, apo jo, ja, remove, ka vetëm në element. Të shofë mi me shaka qera interesant kjo, para se me arë të link, nuk përdu njerë shumë me shku aty. A, okej, okay, ka capacity, dhe me thonë saj ka kapacitetin, po kapaciteti me siguri është ky numri këtu që ja caktum. Ndërsa nëse dojmë me po shemëll sa elemente i ka, e ka një no size count, list count. Kje të regon shemëll se sa është vlera, shemëll madhësia. Edhe shohë me count, edhe shemëll për pos kësajna në fund, ose shumë, të dojmë këtu një shemëll, për më zonë. Right line, ajë madhësia, okej, okay, ne tjetë vetëm ashtu. Edhe të shemëll 12 edhe me rem. Normal me ndodhë që e list e bojmë remove. Hajt, okej, okay, ajen, okej. Okay. Shofim tash janë 11 elemente, jo 12. Dhe si që shifni është dinamike, vektori nuk mund është me i hjek variabël. Me i bo remove ma shumë se një list për një herë. Remove range, add range e di se ka, po remove range të provojmë. Pyke me shumë, opa, shumë interesant, pik remove all, remove add, remove range, ja, konsht range, okej, okay, pas ka mundësi. Thot Express, kapaciteti më duket prof përdoret vetëm sa përruajtën të memorisë nëse e dim sa elemente kemi me insertu, kjo pastaj bëhet resize dhe nështëm. Shumë ka kuptim kjo që pëthu, Express Productions. Para prakisht me ja caktu sa me zanë memorien që mos ta zanje ma shumë do me thonë variabile, po ja caktojmë. Ka kuptim që pëthu, mund tjetë. Po si jam i sigurt kështu që do ta hullumtoj, vetëm se shumë po ka kuptim që pëthu.
A mund me bë që për shembull elementet në listë mos më ndryshu asnjëherë. Jo, nuk mundemi se jo, mos e përzini, nuk ka shembull const. Lista, sepse ti nëse e ban një, nuk ka mundësi me bë shembull lista const, se lista është sikur në Python tuples, jo, tjera janë këto tuples. Tuples janë në C Sharp krijohen tuples. E krijon shembull si u krijon kjo? Shembull var x i 6 8 9 në këtë mënyrë tuples krijohen. Ta shembull kjo xi i ka 3. Kjo nëse nuk ka tuple kjo. Po kështu. Po nuk ki të shemë li kësi, i qasësh item 1, item 2, po prapë ndokët këtu në C Sharp mundët me ndru vlerën, nuk ka që ka const. Nuk ashtë e njëjtë, në me thonë, si në Python. Edhe nuk ka kuptim shemë që përdu se tha në me lanë listën konstante që mos ndrojnë objektet. Nuk është ideja ti se në listë shembull është ideja mi pas do koleksione, për me mujt shembull ti më vonë më ju qas, mi pas këtë për më një herë. Rastin më shumë dhe që shembull normal, që tash përdoret tash shembull kur i bjem më shumë se një element prej databazës, shembull bjerë mi gjithë shfrytëzuesit ose gjithë rolet ose çka dijon. Ndërsa me i bë mos më ndru lista. Nuk se di s'm ka rastin, nuk e di a ka donjë Nuk e di, po nuk po ndoqet e arsyeshme pse me kufizu listën që mos më shumë me ndru atë objekt. Po, hajdare do të lista gjithmonë ndryshojnë, aty është ideja, po, janë të ndryshueshme, po, immutable. Pyetja më erat kanë fal, po, a ka mundësi shembull me bë më shumë se një listë add, kemi add range ose remove range, add range më spari, shemull, po e baj, ta shemull add range, kjo shemull hy kërkon një collection, do me thonë një collection tjetër, e collection tjetër janë ma shumë se një, do me thonë mrena collections janë edhe queue, stack, janë, do t'i shohim me radhë, linked list, dictionaries, po one do të mundon atash t'i kapi disa të cilët janë interesant. Shemull nëse bëjmë kështu, ta shemull, edhe kjo një farë mënyre, ja, i shtumë. Edhe po e hjeki këta në fillim, definimin në fillim, edhe capacity po e hjeki. Tash, po, dy lista, po i, Leon, si o ti po thu shemull, dy lista paka shumë, ja, ku është ideja. Ta lajmë këta, bashkë të shofë me atë në qëtë gabim, a jo, mund edhe kur që kërkujna, nuk ekziston e element, nuk e fshinë. Dy lista mi bashku, nuk është bashkëbashkim, kjo për shembull add me shtu te lista e parë, shembull elemente të një listës së dytë. Të shembull add range, do të thonë një rang, këtu ad hoc, aty për aty pe krijoj një listë. Nuk pi jap mi variabël, nuk pi jap mi referencë që me mujt më vonë më ju qas. Po aty për aty, është ideja vetëm për këtë funksionin me dhënë. E tash, normalisht duhet me qenë me ren Ariane, në fund janë këto ABC. Okej, tash 12 elemente prap, po me ren janë ABC. E tash, remove A, do me dhonë për me hjek elementin A, i tham para se me shtu elementin A. A muj me shtu për një klase tjetër. Jo, listët nuk ka mundësi me i përzi shembol, nuk, pa tjetër du t'jenë një tipi. Nuk ka mundësi shembol me shtu një tekst, një numër, një klas qeni, ose një objekt qeni, ose nuk ka mundësi me i bë loj loj. Në një farë mënyre, ka mundësi me i bë loj loj. Po tash këtu vim të ideja e generics. Qysh ka mundësi me i bë loj loj? Nja, ka mundësi shembol me i bë. Pase që ke pytje, për e baj shpejt që to, se interesant, pytje interesant sa në të jenë të mba. Vetë po më nëzër një mësimin. Prit Alban, më falë, vetëm sa të baj këta njerë. Ka mundë si me qenë shemë loj loj, me një farideje se shemë mundi me bërë një varë, list, shemë lë,
edhe i themi shembol një lista, list veç pak, edhe ta shembolojmë kafsha, edhe kështu, mos harroni, kafsha ishte abstrakt, të cilët i trashëgon qenje. Tash mujmë dhe po shembol add, ndesh, jo një kafsha, se s'ka më zban, po shembol ndesh qeni, ndesh add, një macja. Tash, në këtë mënyrë, dikush mund të ja, po që, kokë, që, ashtë e mundshme me i vendosë shembol klasat ndryshme. Po, jo edhe bashkë, për shkak se kafsha ashtë tip i përbashkët i qenit edhe macës, për atë shembol ka mundësi pastaj me shtnjë elemente të cilët gjithë trashëgojnë prej kafshës. Në rastin konkret, shembol kemi edhe qeni edhe macja. Po, normal, nuk kemi mundësi tash me bë shembol add dita. Shembol new dita, jo. Nuk mundemi. Se dita është qëtër tip. Në këtë mënyrë, tash kjo teorike shumë, po, kësa i thojnë shembol covariance, i thojnë në gjuhën programuese, koncept. Si covariante, që i vje shembol, se dija e përktheva mirë, po, se dhe me thonë, nëse qeni është subtip apo nën tip i kafshës, ose jo, ma konkretisht jo qeni, jo tip, se, po okej, okay, subtip, hajde themi, nëse qeni është subtip i kafshës, atëherë edhe koleksionet të cilët, ose lista e cila kërkon që elementët të jenë të kafshës, atëherë ka mundësi shembol me fut aty elementet të qenit, për shkak se vetë qeni trashëgon nga kafsha, e tash nëse lista kërkon kafsha, ka mundësi me i dhonë qen, me i dhonë macë, normal ka mundësi me i dhonë edhe kafsh, po këtu mund më vanku se kafsha është abstrakt, rastin konkret. Me hjek prej abstraktit, ka mundësi, për shkak se kjo që të shkata është pëspona lej, jo për shkak se lista nuk lejon, po nuk ka të në lanë për shkak se kafsha si kafsh është ban me abstrakt. Nëse hjek me abstrakt, atëre nuk është problem. Atëre në lejon, ja. Se do me thonë ka mundësi me lanë tip konkret, tip bazë, etjere, po nëse thojmë këtu qeni, atëre jo, vetë qenë, ose çka ka në zinxhirin e trashëgimisë më poshtë se qeni. Ose nuk ka patjetër të okay, trashëgimi, por nuk ka patjetër direkt trashëgimi në aspektin e klasës. Ka mundësi edhe vetëm ato të cilët veç pak macja edhe qenit sho a kanë të dy kanë ajvrapuesit. Normalisht mundemi edhe me ajvrapuesit me bë shembull, nëse thojmë me tipin e tjetë ajvrapuesit, tash, qeni dhe macja po, kafsha jo, sepse kafsha nuk e implementon ose nuk trashëgon nga interfejsi aj implementusit, aj vrapuesit. E shifni kua fuqia e kësajna, do me thonë, prap, generics, edhe inheritance se polimorfizome, se tash, kanë me pas kuptim krejt bashkë edhe kur dhvim të projekte keni me i pas se pse nuk ka dasht kjo. Se kam pas një rast, njani para një do ditëm shujti edhe shumë mirë më tha, një sugjerim më tha, ka pas raste kur një, dy momente unë i kam të regu do programet vogla i kemi bëjë dhe i kam të regu me shemboj ma konkret qysh me i përdor këto teknika shka po mësojmë. Tha nëse ka mundësi në atë mënyrë me vazhdu. Problema, se tashen konceptet nuk pëmuj me gjithë detyra, bileson të mnimoj gentriti, mnimoj edhe kushta, harrova më herët, dhe me thonë që më dhatë mundësi me bo një shembojt ndryshëm, edhe këta, dhe me thonë kjo, se nuk ashtë zorë, janë konceptet të cilët ma shumë kanë me bo kuptim edhe vim të projektet, atëherë ma konkretisht keni me po ku janë. Se edhe thashe, por me në mërët, në bëgjitha, nuk jam duke e spjegu gjithë materialin, shumë ashtë gjithë, as vetë se di krejt edhe i harroj, edhe sidomos sintaksat konkrete e speciale, po, dikun 70-80% besoj që e mbulojmë,
Pastaj një 10-15% ka mundësi përmes projekteve përsëritje ose mësojmë, ndërsa një 5 ose 10% fond ngelet vetë, as vetë nuk i di se. Marsi çka punon, për punë çka punoj, unë nuk i përdori krejtë, se për shembull nuk kemi fol për matricat, vektor 2-dimensional, 3-dimensional, pse ato zakonisht janë kur programon loj ose kujdi me 3D, do me thonë, me modelu diçka, po nas unë s'punoj me ashtu shumë, për atë janë shumë abstrakte, nuk dasht as me i spjegu, as me folë për to. Tash te Albani, okay, a mujna me një if statement me ba kufizimin e listët, për shembull janë 100 anëtar me u ba plotësu numri. Po nuk mu, po, Për shosh ka përdo me ba, po ideja është e mod lista nuk kufizohet, nuk ka pse me kufizu listën, aty është problemi. A kështu shemull ti mund, shemull me një if me thonë ka që është, po nuk kufizohet. Kufizohet vektori, po, ata e kufizohet, dhe në bast ifit e kufizohet e thu ka që elemente dhe s'ka mundësi, se vektori me të vërtet nuk ka mundësi, nuk ka mundësi me shtu një element masi tjetë definu, ashtë fix. Ndërsa lista shton hjek, dhe me thonë ashtë dinamike. Problemi i listës është sa është, do të thon prap më ngadalt. Se për ta bërë mua për shembull tash, a këto se më herët s'pa qenë në listë, kjo duhet më shku prej fillimit. A është aja nuk ka me rend shkon, e shakit elementet, do me thonë, tash na këtu se shofë, me shpejt ekzekutohet, po realisht tash pak ma problem, se sën, A me vektor është qasja me indeks, direkt, e di ku është shemë, dhe tu fshinje elemente në indeksin numër 5, direkt shkon, se vektori shkon super me thonë që liza të posaqme për gjdo vlerë, a lista jo, lista dinamike dhe shemë, janë super me thonë që lizat të lithta, edhe se cila që liz ka dy, është e dame në dysh, pjesa e parë vlera, pjesa e dytë, si më thon pointer apo e cila e tregon rrugën ose një shigjet për te qeliza tjetër. E tash lëvizja në list është vetëm para, prej fillimit deri në fund. Do të thon nëse doim me tash unë nuk më muj me bë doni se shifa tash të shpejt, po nëse do me bë një test shembull për me fshinjë këtë element për dallim pikë këtij elementit, keni me pasë fshirja e këtij elementi shkon për shembull 3 milisekonda, ndërsa për këtë element shkon shembull 7 milisekonda, se ka më shkuar me rend. Ve ka thënë në shembull me matricë dhe vektor do të jetë mirë, do provojmë në rast me Okej, me vektor kemi punu, Leoncio, kishe në ligjëratën 2 2 3, jam i sigurt. Me matrica jo, dikun i kam përmend pak, vetëm se si bëhen. Po shpejt po tregoj si bën matricat se nuk është problem shembull int edhe cakton vektori caktohet kështu sepse është vetëm një dimension shembull vektori e barabart me një int edhe cakton numrin shembull 5 ndërsa matrica e vendos një presje në mes e cila bie dy-dimensionale edhe pastaj do dy numra 5-5, do me thonë 5 reshta, 5 kolona, apo së di cila është kolona, cila reshta, do me thonë drejtën. Po sa me rëndësi, sa e matricë, e cakton një anë atjet kolona dhe aqë. Tash, për pos listëve, e gjithë në një tjetër tip, i cili është kanë gjeshëmëri me këta, është shemëll linked list. Linked list. Tash, kjo dalimi i kësaj linked list, Nëse marrim shembull me int, lista lidhur nuk po baj shembull këtu, po vetëm po tregoj se tash linked list si strukturë i ka, do të thonë çdo qelizë ose çdo objekt, çdo element brenda kësaj listës linked është me tri fusha. Fusha e mesme, do të thonë në mes është vlera, rastin konkret një numër int, fusha në të majtë është pointeri për elementin e ardhshëm dhe tjetri në tjetra anë, tjetra qelizë ose tjetra fush është pointeri për elementin paraprak.
Në këtë mënyrë kjo linked list faktikisht është pak më e shpejt, sepse mundemi me lëviz shemën gjatë të në shmajt pak më shpejt, pak më letë. Edhe, për dalem prej listës, nëse mundet me e kuptu se kur banëm shemën të lista, pik add, kemi mundësi vetëm add me bo, ose remove-ja, ku do qoftë po add, që do të thotë adds an object to the end of the list, dhe me thonë e shton një objekt në fund të listës. Përsa, te linked list ka mundësi me i thonë lista e lidhur pik add last, dhe me thonë në fund, add first në fillim, edhe më duket se edhe insert, ja, nuk është ai një tjetër koleksion, se ka pas mundësi edhe një farloj si kur, ja, jo, nuk kuptim. Se kështë do tonë me pun indeksi, po ja, listët nuk kanë indeks, është një tjetër koleksion e nga trova, se është si kur ndërmjet listës dhe vektorit, dhim të ajo. Do me thonë, këtu mundësh me e shënu, add first, add last, add before, këti elementi, ose add after, ati elementi, konkretisht do me thonë nodi, linked list node, se do me thonë konkret node do me thonë njën me e marë, se ta shto këtë lista do me thonë është komplet, si kur do me thonë zdo element është si një loj njën veti. Për post linked list që të cilët nuk po du me hup shumë kohën këto, se gjitha janë të njëjta, po një tjetër koleksion i cili është interesant është shembull dictionary i thojnë. E bëjmë shembull një var, ditari, edhe e barabart me new dictionary. E dictionary gjithmonë i merr shembull dy generics. Se ndoshta harrova me spjegu këta, po okay, këtu po e shohmi. I cila thot shembull, mund e bëjmë shembull string, edhe e bëjmë shembull qeni, që këtu i themi se shembull po doj me pas një farloj koleksioni si ditar, ku shembull e kemi me key value pairs. Key është ai shembull Chelsea, ose që e dim do të jetë unik për këtë objekt për ditarin, ndërsa value ka me qenë qeni. Që në rastin konkret, na mundemi me thonë shembol ditari, add, po tash këshu add, i ka dy parametra. Një e kërkon një emën, shembol për zot, që qeni sharrit, hajde, okej, okay, ma letë më kujtot, edhe të shembol new, qeni, edhe okej, okay, tash unë, që shtë si thojnë, ad hoc, aty për aty pe krijoj objektin. Sa pa tjetër me i dhonë emnin, se nuk i di bile a e kemi hjek prej private set, apo jo, nuk po më kujtohet. Ja, thot, ti indexer cannot be assigned this read only, okej, okay, read only e kemi po, po sa është me rëndësive, që është fjallë që emëll një objekt për kriaj, në tjetë vetëm si objekt, qeni aqë. Ta shemëll edhe një tjetër, ja, mira me pa një dalem, ne të kemi mundësi me ndru dishka. Name është read only, jo, get set, haj, surname e pas mi hjek, okej. Surname, po jop mi surname, qen një, okej, qen shari, hajde. Pastaj vazhdoj me një tjetër shembol, një, add, shabdi, asë di, qenë të mirë, po, qenë, Po ditë një emër, najde, i bardh, veç për këtë shpe bajzat e për me dalu. Shemull qeni bardh edhe njët qeni bardh këtu. Tash këtu i kemi shemull ma shumë se një qen, konkret, kur doj me e bar shemull me e marë qenin, konkretisht cilin qen po doj me marë, këtu, kështu në këtë mënyrë shemull në ditari kemi ma let, një farloj, si me thanë, koleksioni i indeksum, sepse e kemi indeksin në bazë të emnit. Edhe shemë kur dojmë me qasë, pas të shemë të tojmë ditari, edhe kështu me key, edhe nëse i tojmë qeni sharit, tash, ura, qeni sharit, po, tash kjo si objekt, var, qen, na i këthen,
e kena do me thonë tipin qeni prap, po është ky qen, do me thonë ky objekt këtu që urojt. Edhe pse thamë, e rojtëm ad hoc, që nuk kena referencë për këtë variabël, nuk kena referencë kur e kemi kriju, po e kemi fut në ditari, ta shte ditari një farloj referencë e kemi përmes ditarit që ku e kemi referencën të ky qen. Edhe shemë më shumë se një më një mbanë. Sepse, me e fut shemëll kështu që elementet, me e fut shemëll klasët në listë, është pak ma e komplikume më i qasë shemëll me ditë konkretisht me e mor shemëll listën. Se du të shemëll me e mor, është pak ma, si thonë, ma shtrejt. Se du të shemëll pëza me e mor, me iteru, du me thonë iteration, shemëll në rastin të listët, i kemi shti vrapusit, edhe për me ditë a qenja, a macja, du të shemëll me thonë, por iqë, var item in l e kemi këtu edhe shembull if l is ja l pik get type është e barabartu se is besoj që bën edhe me is type of qeni. A, tërë e dim se kemi të bëjmë me një qenë. Original type of... ndështë të më pëlle, kështu do të. Po, se izë është kur është shemull vetëm super klas, sub klas, lëvizi është pak ma konkretisht. Lidhi ma konkrete. Ta shtu shemull e më të thonë nëse... jo, L, item, më falni. Nëse... po kalojmë në për objekte nëse është qeni edhe prap shembull him renda do të me ose shembull edhe për me vazhdu më shumë edhe nëse item pik emni është i barabart me shembull edhe plus nëse do me thonë dhe do të me thonë tjetër item pik name. Okej, okay, rastin konkret nemi ko ka pjesë e të dyve dhe qenit edhe macës, po shka nëse shembol e di nuk është e të dyve, është pak, në më dhonë, si do që tjetë problemi këtu është, se abishe është pak ma shumë duhet procesim për me ardhë diri të një instancë konkrete me indeksim. Nuk ka që nuk është e mundshme, po pak ma problema, po ka raste kur vetë me mundësia jo, dush me bashtu, ndërsa te dictionaries veti jep një farloj si me thonë indeksimi objekteve, edhe konkretisht ku thamë e thirrni me emrin që ja lam na, edhe vjen ajo instanca ti. Njëjtë edhe për ditarin shkon add, remove, ditarit të gatshëm me lanë konservatorin me kërku në fillim që farë dëshire për shembul për gjyti, për dele. Nuk e kuptoj pyetjen bash konkret, po po thoshim më mëna shfrytëzuesin me i lan elementët. Ditarin mundesh me i lan shembull elementët nëse e lam prap sikur tham e leni tip si superklas të përbashkët, edhe ku shembull pastaj ti i definon shembull elementët, po shfrytëzuesin në runtime me ba s'ka shumë kuptim ajo, se shembull ti gjithmonë është ideja pezon ti programon compile time e bë. Më rrihet elementet bazë. A, okay, ashtu po. Thosim database, normal, në database po se di shemb mundesh me vao prej databazës me i marr. Po aty edhe është ideja, domethënë për koleksionat, se shembull gjithçka që ka në database, në start programi shkon dhe i merr prej databazës dhe i shton. Po rastin konkret ne nuk kemi të lidhur me database, për atë gjithë vlerat po janë sikur hardcode, do me thonë, po i krijoj unë elementet. A gjithmonë ideja nuk ka shtimi pas elementet fix, kështu, se s'ka shumë kuptim, ti i di, i ki, po përmes databazës. Tash, tjetër element është edhe që se përdori shumë, është stack, po si është stack, nuk është vetë stack, a edhe stack, okej, okay, stack. Hajde pa e morim një Load, ose double, int ma let, i bajmë numrat int. Int, okej, okay. E ta shemëll, steku për dalim prej tjerove, është se këtu janë dy nocione tjera, nuk ka add këtu, se këtu nuk shton, vetëm se një detaj më se harova, të ditari, në duke të ka mundësi me thonë,
Ja, edhe dita rria, se tash mos ka mundësi me lanë shemull insert, në mes, ja, edhe ditari faktikisht funksionon si lista, se është vetëm me indeksim, njëtja, nuk ka mundësi me lanë në elementin e parë, dytë, apo i caktumë. Po, stack është një lloj tjetër tipi ku në informatikë stack është diçka sikur mendoni sikur pjatat që i lajm shembull në restorant kur i lajn kuzhinieri edhe shembull ai e lan pjatën e parë të cilën e lan e vendos, pastaj pjatën e dytë të cilën e lan e vendos për mi të parën, pjatën e tretë për mi tjetrën, tjetrën, tjetrën dhe kështu mbushën gjithë. E tash nuk mund ti me i thon atij na bë ma pjatën e tretë muaj, sa i kur ta morë tretën thehen të tjerë pjata, nuk ka mundësi. As nuk i thu bëre pjatën e parë se prishën thehen të tjerat. Po e vetme mundësi për me i marr pjatët është gjithmonë me e marr të fundit. Domethënë e fundit çka është vendos, hjekat e para. E në këtë mënyrë nocionet e stekut janë push edhe pop. Push i shtin elementët, po tana kur tu ish pop, jeto e mor elementin e fundit që e shtinë, nuk ka mundësi me mor do një element tjetër. Shembol, nëse tojmë ins, pik, FIFO, po, Dioni thot, FIFO, first in, first in, jo, FIFO, se këtë më gatru, LIFO, ose FILO, first in, last out, FIFO ashtë Q, e njëta, po tjetër, LIFO ose FILO, do me thonë first in, last out, ose last in, first out. Po, oh, okej. Okay. E të shemë, kur të bëjmë push, një, edhe vazhdojmë shemë në këtë mënyrë i shtim elementet, po veç për me bo dalemon e normal, po ndroj numrat, se pas taj një, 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 numri njëta. Edhe pse nuk kanë lidhe, ti mori lërë numrat e njëtë, se këto janë objekte të veçanta, numrat veçanta, po në po i shtim e rend, qifni se shemë tash, 5, 6. Tash, nëse bëjmë kon opa. Asho më çet këtë kon për dalë gjithmonë. Console write line edhe ints no ints to string po ints pop. Është metod. Edhe shifni se opa, pse shkëndat ku i kemi dhënë gabim dikon. Ah, okay. E hje ka parëzit për me thonë se mujmë A, B, S, T, R, A, P, T. Okej, okay, tash të programe, kena problem dikon, ma erët, ja, okej. Okay. Tash nëse shofmi, uff, gjithë këto janë, ti hjekmi që të ti komentojmë që të. Tash këto konzolë vetëm kja, okej. Okay. A ku ato në dalë qeni, qeni këto numrat. Edhe që ta për komentojmë. Ta që shofmi se numri fundit atë 6. Po nëse vazhdojmë shembol, vetëm vazhdojmë, bëjmë pop, pop, do të shofmi se del 6, 5, 4. 6, 5, 4. Edhe realisht, okej, prit të bëjmë shpejt një që shtonë. E shembol bëjmë një poriqë, varajtëm in ints edhe shpejt po e baj një konsol write line ose write hajde në tjetë me një vi ma mirë ints pik jo push do të elementet si dija ka mundësi të string me ba po spedihec si jam i sigurt. Ndoshta i qetë gjithë elementet, ndoshta të qetë tipin, të shofë mi shapë qetë, ndoshta dhe elementet, ja, tipin, këtë hierarkin. Okej, okay, elementet si qasëm i elementeve, to list, po, nuk po du me e këthy në list, s'ka mundësi këtë elementet, se që to është dalimi, okej, okay. Se puna shemë, gjithmonë nëse bajmë një pop, e hjekmi, ai element po nuk ekziston. Shembull mund ta bëjmë kështu, faktikisht një console write line edhe marrmi ints size account anjona për okay, count. Edhe shembull kët count e shohme se nëse e ekzekutojmë këtu edhe në fond numri nuk është i njëjtë. Sepse ndru.
E para është 6, elementi 6 e kam knaq me elementet me numrat për përzien. Pre ti baj numrat dy fishor, 11, 12, 13, që ti dalojmë cila është sajzi, cila është numri. E para, do me thonë, janë 6 elemente, numri i parë që bëjmë pop është 16, i dyti 15, pastaj po jesin 4 elemente, që do thotë prej stekut, moment që i banë pop, e hjek, nuk ekziston. A prej liste mundesh me ju qas, e ban right edhe kur gjë kërkujnë, nuk jet duke e largu. Realisht, këtu është ideja, se shema faktikisht edhe steko është një list e implementu me pak më ndryshe, e cila nuk ta lejon qasjen e elementit, po vetëm ta lejon pop edhe push. Push në fund elementit shton, sikur me thon add, ndërsa pop e merr elementin e fundit, sikur me thon find last. Amo edhe më një herë, do me thon implementim mrapa është find last, edhe më një herë me dy metoda i ka find last edhe remove. Se do me thon si do bash find, pi të bëj pop, do me thon find edhe remove. A lista veç find e ban edhe çaq, ta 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 kthen, po nuk e hjek prej liste. Se realisht në prapa vit njëjta janë. Ma merr menja kjo stack inheriton prej listës. Jo direkt, po në mënyrë indirekte po. Se qashtu e majme në shkollë, një listë e bajshme në C++, ti është këtë lista, vetëm se i kufizon, e kufizon mos me mujtë me shtu në mes, kujdi shka bat, prej listës bat, linked list, stack, Q është një tjetër, e cila e njejta, int, e këtu kjo është FIFO, first in, first out. NQ, edhe, prap, NQ 2, NQ, Q është super me thonë me majtë rend, kur më ndrenë. E këtu po, këtu shembol nëse e bojmë console write. Edhe me këto po i marë, shpejt, e diri këtu. Vetëm se jo ato po që tash për këtu është fjala DQ. Do të thonë hjeke prej rendit ose rreshtit. Kjo bëhet sikur kush kanë shembull te posta prit për me bë pagesën edhe e në këtë mënyrë shembull e hjek rendin shembull në rast se posta në Në e thëmi shalter, nuk është shalter që parova. Në rrenë nëse prit me pagu i dhe vën pagesën edhe aja kryn pun me ata, do me thonë, nuk ka këto, po këto a me rrenë, a i shka kardi pari, deli pari, do me thonë, tre elemente janë të në opa, e kam bërë një këbim, DQ e kam vendos pa, jo si metod e me thyrë, po e kam vendos si tipin e saj. Ta shemëll, tre elemente janë fillim, pastaj, elementi i parë, që për morëm i DQ është i pari që ka hi, first in, first out, i dyti, dy, first, do me thani, i dyti me ren, edhe në fund me të në vetëm një element ka ngell, do me thani, ka ngell treshi, se njëshin, dyshin i procesoj, ja kua, në fillim është size, count, të në numri një, dy u procesu, edhe në fund me të vetëm një count. Qito janë se e zgata pak, po, ndeta pak, pa e thon linkun, edhe nuk po du t'ju marko ma shumë, met linku, si gjithmonë një tem po mjetë po për tjetërën, se po spjegoj shumë, po shkoj shumë detaje, ndoshta. Ka met linku po mirë që ka mbetë, se është shumë karakteristike, është interesant edhe është ma e gjanë, ka ma shumë, se me link faktikisht banë kontrollat se si mi me operu mbi koleksione ma letë, është një farloj sukur me i pa koleksionet, bashkë sikur SQL, ju që e dini SQL-in, përmes SQL-et për shumë letë, në gjuhë funksionale, deklarative, ati nuk i kalzon sakt, imperativisht në baje këto një variabel që e vlerën, pas ta jepja këta prishe, daje, bjerë ma këto, ati ja, ati veqë tu, bjemi që të elemente shkajnë që shto, se që shjaban ti se kam atë dertë të ne, ti veqë bjemi, më tonë gjuhë deklarative, po mirë që metë në veti, e vazhdojmë orën e ardhshme, ta sho, ishte në plan orën e ardhshme me ba, sëritje, po të shofme, diskutojmë Discord edhe shofme e bajmë për sëritjen orën e ardhshme, apo më vonë, apo e shohmi si e bëjmë, ta mendoj pak.
Si është më mirë, ose edhe në diskutime. Po e ndali ka që dhe më falni që jo mora do minuta më shumë, po s'po na del koha, po kemi shumë me spjegu, shumë po ka. Atër ju përshëndes gjithve, natën e mirë dhe falendere që ishit prezent e që ndjekët këtë ligjerat. Për çdo pyetje, për çdo problem, për çdo send, o diskutojmë në Discord, o në email, kështu. Baloni do të s'na ke marrë, na ke dhanë minuta. Okej, s'kifaj, po si do që tjetë dola jashtë planit. Atër, ju përshëndes gjithve për natën e mirë.